Mirëmbrëma. Ja ku jemi përsëri në ciklin e emisioneve Objektiv, e sigurisht me një temë të re. Sot në konceptin tim jemi me një temë shumë të rëndësishme, që nuk është në DNA-n e gjithsecilit nga ju, por që ka një rëndësi për gjithsecilin nga ju. Sot do të merremi me konceptin e së drejtës së informimit. Pra do ta sjellim atë në konceptin e saj universal, por do ta ballafaqojmë dhe me ligjin ekzistues në Shqipëri në këtë fushë. Edhe sigurisht për ta interpretuar atë nuk do jemon, por do jenë të ftuarit e mi të emisionit tim, të cilët kam nderin t'i prezantoj. Duke filluar me zotin Musa Ulqini, kryetari i Komisionit Mediave, ish ministër i Informacionit, duke vazhduar me zotin Vili Minarolli, Komisioni i Mediave, Partia Demokratike, me zotin Henri Çili, gazetar, drejtues i Qendrës së Shtypit Lirë, me zotin Artur Lazebeu, shefi kabinetit të institucionit shumë të rëndësishëm i ardhur në panoramën e politikës shqiptare së fundit, avokatit popullit, duke vazhduar me zonjën Elira Muhedini, qendra për zhvillimin demokratik të institucioneve, dhe me zotin Ilir Alijaj, gazetar, qendra për zhvillim demokratik e institucioneve. Fillimisht do doja që të diskutonim të drejtën e individit për të informuar në raport me administratën dhe shtetin. E sigurisht me ligjin përkatës, i cili është në fuqi. Por si pas investigimit tim personal, jo i gjithë opinioni publik është i mirë informuar për këtë ligj që më sa e njohun është ligj i mirë. Do doja të jepja fjalën jo për sistemin protokollar, por për sistemin për sjellje informacioni sa më mirë, zotit Ilir Alijaj, i cili është konsulent juridik i këtij ligji. Pra, zoti Ilir, të lutem, bëj një prezantim relativisht telegrafik të ligjit, kur është ndërtuar ligji dhe kur është aprovuar, dhe pasaj do diskutojmë në studio për mundësitë e aplikimit të këtij ligji. Po, vetëm një korrigjim të vogël, unë nuk jam konsulent juridik në grupin e punës që është ngritur për zbatimin e ligjit. Konsulenca juridike? Jo, ai është një diçka tjetër, do e them turi më vonë. Por, ne së bashku me Edën, po punojmë në zbatimin, në implementimin e ligjit në Shqipëri. Ligji ka që në vitin 1999 që është në fuqi, pra është kaluar nga Parlamenti Shqiptar, dhe si që tha dhe ju, është një ligj shumë i mirë, ka vend gjithmonë për përmirësime, por faktikisht... Duhet të që është për të drejtë në individ, ta përcaktojmë, domethënë. Jo, duhet kemi parasysh, ky ligj, sepse në disa raste ngatërrohet kjo... ngatërrohet dhe cilësohet si ligj që ka të bëjë vetëm me mediat. Në fakt ky është një ligj që ka të bëjë vetëm me individin. Ka të bëjë me individin për transparencën e institucioneve shtetërore, por njëkohësisht edhe për ky nuk le pas dhe atë që ne e kemi, ne e cilësojmë si një nga betejat tona të demokratizimit të vendit ton, për është një ligj antikorrupsion. Pra dhe të kthehemi me një panoramë shumë të shkurtër me disa detaje të vogla për ligjin. Ligji në brendësinë e tij paraqet të drejtën e informimit mbi dokumentat zyrtar, një drejtë që është dhënë edhe nga Kushtetuta Shqiptare, pra e vitit 1998. Por çdo kush në ligj parashikohet që çdo kush ka të drejtë të marrë dokumenta zyrtar. Por me njëherë në ligj jepen dhe dy kufizimet e kësaj të drejte, që janë mbrojtja e dhënave personale dhe informacioni i kualifikuar sekret shtetëror. Këto dyja janë pra kufizimet që i bëhen ligjit. Më pas, ligji jep procedurat se si mund të merret ky informacion dhe kur mund të refuzohet pra informacioni. Jepet çdo person, çdo individ ka të drejtë. Pa dallim krainë, fe dhe ide. Nuk ka. Sigurisht, çdo individ ka të drejtë të marrë informacion në administratën shtetërore. Kryesisht rekomandohet dhe nga ligji që të bëjë një kërkesë me shkrim pranë institucionit që ai mendon që duhet të marrë një informacion të cilin që i intereson, dhe përgjigja për
për këtë kërkesë, për këtë interes, pra për këtë informacion, duhet jepet normalisht brenda kushteve të ligjit, duhet jepet brenda 40 ditëve. Ndërsa në momentin kur institucioni e mendon që ky informacion nuk mund të jepet, brenda 15 ditëve është i detyruar që të kthejë një përgjigje negative. Për personin zyrtar. Pra, institucioni, autoriteti publik, është i detyruar që të kthejë përgjigje negative me shkrim, gjithmonë me shkrim, tek personi i interesuar. Brenda këtyre kufive, brenda 40 ditëve, për arsye gjithmonë objektive, autoriteti publik mund të bëjë një shtyrje për prej 10 ditësh, duke dhënë argumentat. Për duke dhënë argumentat, sigurisht, për dhënien e përgjigjes, pra për dhënien e informacionit që është kërkuar nga personi interesuar. Në rast se përsëri nuk ka një përgjigje as pozitive, as negative, ligji parashikon që të ketë një ankim administrativ, pra brenda hierarkisë së institucionit, dhe përsëri në qoftë se nuk ka përgjigje, atëherë kjo kalon në një padi në gjykatat e nivelit të parë. Domethënë qytetari duhet të kalojë padi në gjykatat e nivelit të parë. Ka të drejtë që të bëjë një padi në. Atëherë, domethënë ky ishte një prezantim. Kjo është një prezantim i shkurtër, po. I së drejtës së çdo individi, pra çdo shtetësi shqiptar, për të informuar në raport me interesat e tij personale apo familjare apo dhe më gjerë. Por a ka informacion qytetari shqiptar për këtë ligj kaq racional? Do ta filloj nga ju zoti Musa Ulqini. Pyetja është, a ka informacion qytetari shqiptar për këtë ligj? Për aq sa ju keni sigurisht informacion sepse jeni një institucion shumë i rëndësishëm. Po faleminderit, besoj që unë sot kam një detyrë paksa të vështirë për të kryer, meqense këtu me sa shikohet unë përfaqësoj jam i vetmi që përfaqësoj në mënyrë të përgjithshme majorancën qeverisë. Unë do të flas të përpiqem të jap një mendim në këtë fushë, falë edhe një lloj përvoje që kam në fushën e informimit për shkak të funksioneve dhe detyrave që kam patur në Komisionin e Medias, edhe në partinë ku jam, edhe në qeveri si ish ministri i Informacionit. Pyetja juaj është besoj thelbi i këtij emisioni dhe besoj që gjatë tërkohës ne do t'i rikthehemi kësaj pyetje që sa qytetarët kanë drejt, kanë mundësi e njohin ligjin, kanë mundësi dhe zbatojnë atë për të marrë informacion. Unë besoj që shpjegimet që u dhan këtu janë të sakta, dhe besoj ka qenë një nga hapat rëndësishëm të marrë nga qeveria dhe nga majoranca përkatëse, kur është miratuar në 30 qershor të vitit 99 ligji i cili u njeh qytetarëve të drejtën për të informuar për dokumentat zyrtar. Ndërkohë që ka dhe një përcaktim shumë të saktë në 23 të kushtetutës, ku qytetarëve shqiptar u garantohet nga të drejtat e tyre themelore e drejta e informimit. Ne tashmë jetojmë në një shoqëri që vlerësohet shpeshherë si shoqëria një shoqëri informacioni, dhe shumë e nevojshme që për të qenë konkurues në këtë shoqëri, për t'ju përshtatur kësaj shoqërie, pavarësisht se ne jemi në një vend si Shqipëria në shumë sektorë të prapametur, ne kemi qenë dhe jemi detyruar që të përshtatemi edhe në fushën e teknikave legislative, në fushën e informacionit. Por megjithatë unë besoj që janë hedhur disa hapa serioz. Pra e kemi të garantuar në kushtetutë këtë drejt. Së dyti kemi një ligj që në nenin 3 në paragrafin e parë në mënyrë të qartë e uanjef të drejtën qytetarëve për të njohur për dokumentat zyrtar. Kemi një ligj tjetër që është kodi procedurës administrative, që në kapitullin 3 e trajton në mënyrë shumë më të qartë problemin e të drejtës së qytetarëve për të njohur, për të marrë informacion dhe për të njohur me dokumenta dhe me gjithçka lidhet tjetër me administratën publike. Në zbatim të këtyre ligjeve janë ngritur edhe institucionet përkatëse, të cilët janë në hapat e parë, siç është institucioni i avokatit popullit, i cili sipas ligjit është luan rolin e kujdestarit në zbatimin e këtij ligji. Do ta shpjegoj këtu përfaqësuesi i avokatit popullit pozicionin e këtij institucioni shumë të rëndësishëm, por për ligjin e fjalë ky institucion luan rolin e kujdestarit. Ndërkohë që pranë ministrive më të rëndësishme të qeverisë janë ngritur drejtoritë e marrëdhënieve me publikun në të gjitha institucionet, pavarësisht janë të sistemi gjyqësor, në të gjitha partitë politike, në të gjitha bashkitë mëdha, në të gjitha ministrit, edhe pranë institucionet masi që janë entet publike, të masi që është keshë e tjere tjere, funksionojnë zyrat e marrëdhënieve, zyrat të shtypit,
të gjithë titularët kanë në atë stafin e tyre të ngushtë që konsiderohen staf politik, zëdhënësin e shtypit. Pra, janë bërë disa hapa konkret edhe nga pyetje institucionale. Ndërkohë që gjithnjë më shumë qytetarët kanë mundësi që të ndjekin në mënyrë të drejtë për drejtë, duke qenë të pranishëm, sidomos gazetarët kuptohet, mbledhje të rëndësishme, siç janë mbledhjet e gjithë mbledhjet e këshillave, bashkiak, të komunave, por gjëja më spikatore është në kuvendin e Shqipërisë, mbledhjet janë të hapura. Gjithnjë më shumë qytetarë shqiptarë nëse kërkojnë që të njihen me një dokument, me një vendim të Këshillit të Ministrave, ato kanë mundësi t'i adresohen fletorës zyrtare, ku botohen, si që është rasti, ka marrë një fletorë zyrtare të rastit që më kapi dora, përveç të gjithë ligjeve, botohen edhe vendimet më të rëndësishme të Këshillit të Ministrave, botohen të plota, dhe kjo është shumë rëndësishme, sepse tjetër gjë është të dëgjosh një koment të një zëdhënësi të qeverisë, dhe tjetër gjë është ta lexosh një vendim të qeverisë. Zëdhënësi nuk mund ta japë komentin. Kuptohet, je vetëm thelbin. Ka të gjithë institucionet shtetërore kanë faqen në internet, ku hedhin informacione të shumta, e kanë fjalën për Këshillin e Ministrave, për ministrit më të rëndësishme. Për shkak edhe unë kam tre ditë që kam hap faqen time në internet si deputet, ku është gjithë informacioni për zonën dhe ligji që rregullon perimetrin e deputetit. Pra, interneti po bëhet gjithnjë një mjet shumë i rëndësishëm në duart e qytetarëve, gjithë atyre që kanë interes për të njohur më informacione të ndryshme. Njoftimet e shtypit janë rutinë, pavarësisht se shumë njoftime shtypit nuk thon asgjë dhe besoj që gazetarët domethënë mund të bëjnë shumë vërejtje, por gjithnjë më shumë ato janë të pranishme, janë më shumicë, u drejtohen më shumicë bele në redaksitë e gazetave. Duhet të jetë një gjë shumë e bezdishme të marrësh nga 30-40 njoftime shtypi në ditë. Titullarët gjithnjë më shumë përpiqen që të jenë atraktiv, të besueshëm, komunikativ me gazetarët për interesin e tyre, sepse duan që ata të bëjnë publike punën me cilën merren. Besoj që është shumë rëndësishme që çdo qytetar, nëse shikon gazetat e mëdha kombëtare, informative, siç kam shkputur disa faqe, lexon atje, është bërë tani e detyrueshme që një botohen kërkesat për punë në postet rëndësishme, jo thjesht titullar. Gjithashtu për tendrat botohen, është tjetër punë që mund të ketë komente të ndryshme, pastaj për mënyrën se si realizohen tendrat, unë po flas atë që ekziston, ka buletine të ndryshme që nga Banka e Shqipërisë dhe deri tek enti i prokurimit publike që i botojnë të plota të gjitha prokurimet publike dhe gjithë informacionet ku qytetarët mundën t'i marrin pa pagesë dhe t'i shikojnë ata që kanë interes. Dhe nuk janë vetëm këto dy institucione, është KQZ-ja, është Kuvendi i Shqipërisë, të gjithë Ministria e Mbrojtjes, nuk po i përmend tani gjithë, por që botojnë buletine, jo gjithmonë këto buletine kanë informacionin e duhur, por është një hap në drejtimin e duhur. Dhe përfundimisht dua të them që gjithsa thash më sipër, krahasuar me natën e 6-të, është bërë një revolucion nga pikpamja ligjore, nga pikpamja institucionale dhe nga pikpamja e praktikave. Megjithatë, unë personalisht besoj që ka dy probleme të mëdha në këtë fushë. Qytetarët përsëri e kanë të vështirë që të marrin në një kohë të shkurtë informacionin që ata kanë për një problem të caktuar, për dy arsye, sipas gjykimit tim. Arsyeja e parë është sepse njerëzit të cilët janë ngarkuar me ligj, jo me ligj, po janë ngarkuar në ministri për të marrë me këtë punë, se që janë drejturitë e marrëdhënieve me publikun, janë të paaftë, janë të patrajnuar dhe nuk janë gjendur të përgjigjen në kohën e duhur qytetarëve. Dhe unë besoj që në këtë fushë padia është një problem i madh. Kjo nuk vjen para arsye politike, por para arsye se ky është një sektor i ri në jetën politike sociale të vendit tonë, ka vetëm pak vjet që po ecet në këtë drejtim. Së dyti, ka edhe një mungesë kulture që vjen nga e kaluara, ku ne kemi qenë shumë të censuruar, ne akoma vazhdojmë të jemi të vetë censuruar dhe unë kam qenë ministri një vit e kam kuptuar që drejtuesit e drejtorat e ministrisë që unë drejtoja e kishin shumë problem për të komunikuar me shtypin dhe duhej patjetër që të më pyesnin mua. Kjo është për arsye sepse kështu e kemi traditën, nuk është kollaj për të instaluar, për të krijuar një traditë të re në këtë drejtim dhe shumë njerëz domethënë hezitojnë të japin informacion, jo se nuk dinë, por sepse gjithmonë janë autorimi shencat e skaluarës. Dhe së fundi, dhe së treti domethënë, për ta mbyllur këtë hyrje shumë të gjatë, besoj Vili do më kritikoj, mjaft qytetarë të Republikës së Shqipërisë ende nuk i njohin të drejtat dhe detyrimet e tyre. Nuk e dinë që ato kanë në dur instrumenta shumë të rëndësishme. Dhe po t'i dinë këto instrumenta ligjore, këto të drejta që kanë, ata do t'i bëjnë punë të tyre shumë më me lehtësi që bëjnë tani. Dhe kjo është detyrë e këtyre që janë këtu, njerëz shumë të respektuar, të cilët luajnë një rol shumë të madh, e kanë fjalën për përfaqësuesit e shoqërisë civile, për të ndërgjigjësuar në mënyrë të paanshme publikun për disa garanci që u jep legislacioni dhe institucionet. Unë di plot qytetar që nuk kanë informacionin e duhur
dhe nuk din të kërkojnë disa gjëra të cilat janë garantuara. Dhe kjo është një punë e gjithëve, është një punë e shërbimit e administratës, në fakt, është e medias, është unë po them e shoqërisë civile sepse besoj në Shqipëri sektori i tretë ose ajo që quhet shoqërisë civile e mjaft e zhvilluar, kanë shumë akses, shumë fonde. Mungesa e informacionit për këtë ligj ka qenë e rëndësishme, nuk është vetëm ke qytetarët. Por ideja e përshtypja ime më aq se un pava eksperiencë këtë javë, është edhe ke zyrtarët e shtetit. E thash, duket pola e para, jo handicap mos ballafaqohesh me kamerën, po ti japësh kërkesës së qytetarit, japësh përgjigje mbas ligjit. Kam përshtypjen se nuk njohin dhe ligjin. Jo, e thash edhe jo, duhet të them edhe një me tre fjali, sepse ky është një debat. E para, ka zyrtar të cilët nuk din ta bëjnë këtë punë, edhe pse janë caktuar në ato vende. Dhe mosdia është një problem i madh, sepse është një sektor i ri. Unë e vlerësoj në këtë mënyrë. Flas për atë që thot ligji, nuk flas tani që të bëjmë debate për tenderat. Unë flas një qytetar do të hap një biznes dhe don licitacion që rregullon problemin e biznesit të nisëshës në Shqipëri, dhe ai do të marrë tre ligje. Një dy janë të amenduar dhe nuk është e lehtë për të gjetur. Flas për këtë gjë, nuk flas për koment, nuk do të bëj komente politike. E para pra ka në punës që janë caktuar në zyrat e marrëdhënë me publikun, të cilët janë të patrajnuar si duhet dhe nuk dinë ta bëjnë mirë këtë punë. Ka të tjerë të cilët vetë censurohen për shkak një traditë që kemi. Kjo është e dyta, e treta, ka qytetarë të cilët nuk njohin mirë aksesin që kanë edhe në ligj, edhe në institucione dhe nuk dinë ku t'i kërkojnë gjërat. Ndërkohë që gazetarët në këtë fushë janë shumë agresiv, zyrat e shtypit janë shumë me njerëz shumë të trajnuar, janë shumë të kualifikuar, është një pra ka një hendek mes sektorit të marrëdhënë me publikun, e kam fjalën qytetarit dhe nënpunësi dhe gazetarëve dhe zyrat e shtypit. Ka agresivitet ka të dyja palët, ka zyra shtypit mjaft kualifikuar me njerëz që tashmë kanë përvojë, janë trajnuar brenda, jashtë etj. Etj. Dhe gazetar shumë të agresiv në këtë pikë, të cilët do kalojnë në këtë nivel të informimit sa më shpejt që të mund. Kjo ishte opinioni publik. Kjo ishte një, domethënë, ishte prezantimi formal, një panoramë e përkryer, por në një këndë vështrimi të caktuar formale. Megjithëse kishte edhe një moment reflektimi, të cilën u pranua që zyrtarët e shtypit, zyrtarët e shtetit, edhe ata nuk janë të mirë përgatitur për të zbatuar ligjin. Pra, po flasim për zbatimin e ligjit. Zotin Minarolli, në raportet që ju keni me opinionin publik, me zyrat e shtetit, cile është informacioni që ju keni? Ky ligj, a që është shumë i rëndësishëm, pra, që folim për individin, pra, shoqëria përbëhet nga individet, është informuar, zbatohet? Unë do të filloj tek ajo që ka tha Zoti Musa, duke shprehur vërtet një shqetësim shumë të madh për fenomenin që po ndodh këto kohë në Shqipëri. Vetë ky takim nuk është i rastishëm, ka disa kohë që media, gazetarët, janë përballë politikanëve, janë përballë ligjit, sepse po e ndjejnë që po vjen një goditje e jashtëzakonshme kundrejt fjalës lirë, lirisë dhe drejtës së individit për të shprehur. Vetëm për fjalën e lirë kemi pjesën e dytë të misionit që të vini një zhvillim organik. Jo, po, fjalën e drejta e informimit për individët, jo për gazetaren, sepse sigurisht tyti është mediator midis politikës edhe individit. Nëse gazetari është një nivel tjetër i diskutimit. Nëse gazetari nuk e ka këtë të drejtë për të marrë informacion, çfarë të drejtë mund të ketë individi për të marrë informacion? Vetëm të lutem, ta fillojmë nga themelet kologjik. Pastaj do kalojmë tek gazetari. Është e konceptuar për të debatuar. Dikush tha këtu që ligji është shumë i mirë, ka dhe kufizimet e domosdoshme që lidhen me ato janë perëndimore me jetën private të njerëzit. Ktu nuk ska, kjo lidhet me mbrojtjen e lirive dhe drejtave të njerëzit. Do të thënë ruajtja e jetës private të njerëzit, e jetës intime të tij. Por kur vjen puna pastaj tek problemet që lidhen edhe me interesat e individit, do të thënë me interesat publike të individit, atëherë këtu nuk ka asnjë kufizim dhe ligji jon, me që e do tek ligji, nuk ka asnjë kufizim për këtë problem. Do të thënë ligji është shumë i mirë, unë e mbështes lirin, është në standardet dhe e keqja e fenomenit që po ndodh këtu është se legjislacioni, shteti ka mbaruar me bërjen e ligjeve nga më të përkryer dhe këtu fillon fatkeqësia, që ligjet nuk po zbatohen. Kur i kërkojnë të tjerët, siç tha dhe Zoti Musa, që ja ku i kemi ligjin, këtë ligj, dhe unë nuk i heq asnjë presje për këtë, po kur tha për shembull që zëdhënësit e shtypit të ministrive janë të paaft, kur i ka zgjedhur nga kërkesat, jo për zëdhënësat, nga kërkesat, jo e zëdhënësat janë gjithë, do të thënë ka një kontradiktë. Unë shikoj fatkeqësinë më të madhe, pra mbyllet kuadri ligjor,
për konsum që duhet ta paraqesim, që i kemi të gjitha standardet, dhe pastaj veprimin e kemi me akte nënligjore, me urdhra ose me urdhra të pashkruetura, të pashpallura, vetëm me urdhra siç veprojnë në institucionet e tjera qendrore. Ligji do të kujtoja Ilirin që e përmendi, në qoftë se thuhet që ndalohet marrja e të dhënave për persona privat, për jetën e tij private, ligji thotë çdo person ka të drejtë të informohet për të dhënat vetjake të personave që kryejnë funksione shtetërore ose shërbime publike. Shiko, pra, në qoftë se unë jam person privat, që kalon në ligjin tjetër. Jo, jo, dakor. Ky ligj, s'ka ligj tjetër. Jo, kalon. Më fal. Unë kam lidhet me ligjin tjetër. A jo, unë këtë kam, këtë ligj, të drejtën e informimit. Jo, ne kalojmë te mbrojtja e dhënave personale, sepse duhet. Jo, do të mbrojmë. Jo, të drejtat e individit do t'i ruajmë. Jo, dakor. Ashtu dhe s'ke të drejti as shiku, as prokuroria të investigoj në të drejtën private, në drejtën private të çdo individi pa një vendim të caktuar. Ama në të drejtën për të marrë të dhëna për persona që kryejnë funksione shtetërore ose publike, ky është personi publik, prandaj quhet i tillë sigurisht, sepse ka marrë përsipër që të jetë transparent kundër publikut. Pra, të mos abuzoj asnjëri që më hyn në jetën time private, nëse un jam person privat, person publik. Ashtu siç është Musa, ashtu siç janë ministrat, ashtu siç janë deputetët. Atëherë asnjët mos thotë që pse më hyn në jetën private. Do të hyn në jetën private, sepse ke pushtet, kam pushtet, abuzoj me pushtetin dhe bëj çfarë dua. Kështu që këtë duhet ta kenë të qartë të gjitha. Pra, në jetën private të njeriu të publik, në hyn në jetën publike. Po, fjala për kabinet avokatit popullit, do të minarolli. Në këtë kuptim, ligji është i plot. Po. Prandaj edhe unë ky ligj dhe të gjitha të tjerë dhe nuk janë të rastishëm këto ligje. Këto ligje bëhen mbas konventave ndërkombëtare. Ne mbas 90-s u njohëm që ka një konvent të mbrojtjes së drejtave të njeriut, ka konventa të tjera të cilat i rregullojnë këto me ligj mbi bazën e këtyre pasaj dhe të eksperiencës. Të tjerë janë bërë këto ligje. Fatkeqësia është këtu që ne kemi ligjet, pra po e them edhe njëri, kemi ligjet dhe më falni, komunikoj, jo, un kam komunikuar këto kohë, se thash këto kohë është një blackout për gazetarët tash, jo për publikun. Kam shumë fishuar mbas një seminar. Ju kam shumë fishuar. Të gjithë aty gazetarët e opozitës më shumë se sa gazetarët. Jo, po qeveritarë. Jo, e ke gabim, e ke profesionistët është ndarë ty. Ke gabim, po qeveritar dhe po opozitës. Po tjetë për gazetet e opozitës, ne kemi informacionet që i duan gazetarëve të opozitës, i kemi informacionet dhe ju japim atyre. Ne duam për gjithë shtypin e pavarë. Për gjithë shtypin e pavarë dhe duhet fusim këtë mentalitet që personi publik të mos i mbylli derën, të mos i mbylli atë dokumenti që duhet thënë që nuk e ka siglën top sekret, ta publikoj, se thot Musaj për shumë, publikojnë vëndet e punës në për gazeta, po unë do të sel një shëmbull të zemë, se si funksionon kjo punë. Pash dhe unë në gazetë, në gazetën Shekulli, një publikim për në kuvënd. Dhe erdhën disa të rinjë që kishin mbaruar, të kompletuar me gjitha, për të konkuruar ati, paraqitën dosjet e gjitha, kur marrin vesh që ato e kishte fituar, sepse ishte një punojse që kishte 6 muaj që kishte filluar punën aty, pa falemërimin në gazetë. Kështu që këtë anë të vinë tek ana e zbatimit të këtyre ligjeve. Jo të kana formale. Për këtë më gjërë, jo në dakor, gjithi me. Për këtë më kazi i Zoti Lazerbej. Jo, unë fëmë që këtë problem të mbindim se nuk kundështoj asgjë. Ligjet janë në regull, dokumentacion e shumë i regull. Si zbatë? Jo, ligjet për më tepër mungojnë. Jo, në ligje me këtë. Para se t'i japë fjallën Zoti Lazerbej, dhe u kërkojnë ndjesë, por duhet një blok reklamash, i cili mbanë emisionin gjallë, nuk ka mënyrë tjetër autofinancimi. I lutem regjistë reklamat. Jemi përsëri në studio edhe sigurisht do vazhdojmë diskutimin. Siç ju premtova, fjalën do ja jap shefit kabinetit të institucionit që tham ka ardhur së fundi në panoramën politike, Zoti Lazerbeu, të avokatit popullit.
një panoramë të lutem, sa më shumë konkrete, faktive, të ankesave që ju kanë ardhur, të praktikës që ju si institucion ndiqni, dhe sigurisht të përgjigjeve që ju kanë ardhur nga administrata shtetërore. Po, është e vërtet që për të plotësuar kuadrin ligjor që shpjeguan 23 parafolës, më po them që burimi së drejtës është edhe neni 19 i Deklaratës Universale të Drejtave të Njeriut, unë dhe neni 10 i Konventës Europiane për të drejtat e njeriut, naturisht neni 23 i Kushtetutës, si kundër edhe neni të integruar letemi në kodin e procedurës administrative, ose më specifikisht në ligjin për të drejtën e informimit për dokumentet zyrtare. E shikojt nevojshme të ndalim në shpjegimin e termit dokumente zyrtare, sepse dokument më tjetë edhe përshkrimi i këti sire lapsi në vidin 2002, që dokument këtë, mas 500 vjetë është me erë vështë me qëfar kanë shkruar brezat e sotëm, atër e që dokument zyrtarë. Apo le të themi shënimet e mija, apo të ujët atje në ditarë, në një moment që ato arkivohen, për të dalë, atër e fitojnë statusin e dokumentit zyrtarë. Pra kemi të bëjmë e të informacion i cili mblidhet, përpunohet, për të shpërndarë më pas nga autoriteti publik. Ky është nocioni i dokumentit zyrtarë. Naturisht, që është në neni 3, pra jepet titulari i këti ligji, ashtu është si kundërshtat ju, edhe të tjere që është individi, ky ligji është për individin. Edhe, shka, kjo e drejtë individit, parakupton njëkohësisht atë detyrim, për atë pjesë të administratës, për administratën shtetërorë në përgjithësi, për ta vënë jetë dhe për t'ja njohur këtë të drejtë. Konkretisht në qështë në fillimet tona, shpallëm, ose avokati popull dhe shpalli për strategji të punës të ti, transparencën dhe bashkëpunimin e ngushtë me median. Edhe fillë mas 2 apo 3 muajsh të vëmëtarisë, u pa e nevojshme, të gjitha komunave mbi 400 e ca subjekteve, pra të pushtetit vendor, të pushtetit qëndror, të dërgohi një rekomandim dhe temi mbi të drejtën pozitive, që ka do të thotë pra me atë ndërmari që i kërkohet dhe vetiu të ndërmarin organet e administratës publike për të bërë publike dhe le themi regulore të përgjithshme, vendodhje, shërbimet që ata ofrojnë për individin edhe për individet. Për para se të dalim se si ne proceduam e këtë, sepse pikën kulminant e avokati i popullit e mbriti me letemi me organizimin e konferences kombëtare për të drejtën e informimit, duke gjithë drejtën e informimit dhe drejtë themelore e njëriut, le të dalim në një koncept tjetër. Pse kjo është e drejtë jetike, e drejtë themelore e individit? Dhe kjo lidhet pikrisht me atë ndryshim të koncepti që tashmë edhe mirë qeverisja konsiderohet e drejtë individit, shka do thotë që gjithmonë po dalin në plan të partë të drejtat social-ekonomike, jo për të kujtuar edhe parullën e famshme të dikurshme që njeriu për para se të merren me këtë duhet të mbushi barkun, por kjo është mëse reale, sepse lufta kundër korrupsionit, lufta për reduktimin e varfërisë, të këpunit janë të gjitha, le të themi pasojat kësi koncepti që gjithmonë po fiton terren. E para, ligji për informimin i dokumente zyrtare ka se pari rëndësi e para, jo thjesht për të plotësuar një nevoj informative të individit edhe të publikut në përgjithësi, por për të bërë këtë individit dhe këtë publik pjesëmarrës në vendimarrje, se të këpunit është këj publik, është këj individ që në tërsin e vetë paguan taksa për këtë administratë. Nga nga tjetër, ka dhe një moment tjetër që duke së kurin hije, që gjatë në rase zbatohet me përpikëmëri, ose sa më pranë saj përpikëmërije, sepse jemi që të gjithë koshenë që akoma nuk e kemi ato struktura dhe instrumenta për siguruar një zbatim të përpikë të ligjit, asë njerëzit ende nuk e kemi, si kundër të zotim osa, të trajnuar për këtë punë, si kundër nuk kemi trajnuar asë liderët, nuk pëjhion, sepse për mua administrata qofte ma qofte djath, pra në konceptin avokatit popullit është njësoj. Pra, në rrasë se zbatohet është që duhet, i jep edhe një mundësi, si kundër të atë ju administratës dhe autoritetit publik për të treguar punën e vetë
qoftë edhe le të themi për ta reklamuar punën e vet, në mënyrë që pastaj unë si individ dhe si publik e thjesht të gjykoj edhe ta di ku ta hudh votën, ta hudh këtej apo ta hudh këtej. Por zoti Lazim, unë do doja nga ju gjithë kjo strategji e institucionit tuaj të rastishëm që ju e përshkruat në mënyrë telegrafike mjaft racionale. Jo deri tani sa te koncepti unë. Ndërsa në rast se flasim si për strategji, në rast se flasim për sipër strategji, po ta shpjegoj kështu. Që avokati për mënyrën se si keni informuar opinionin publik. Po një moment. E në rast se flasim për si strategji, unë ta thash edhe herë, avokati i popullit e ka për veten edhe objekt, çka do të thotë, së pari e ka zbatuar vetë këtë ligj në mënyrë pastaj për të dalë tek ai rekomandimin që unë e parafash. Edhe konkretisht sistemi është i tillë. Jam dakord me të gjitha zotin Musa që nuk ka të bëjë kjo me rolin e zëdhënësit. Zëdhënësi apo marrëdhënies publike në tërësi kanë të bëjnë çik me menaxhimin, le të themi, e imazhit publik, qoftë shefit apo qoftë institucionit. Në tërësi kjo ka të bëjë me krijimin e atyre strukturave, le të themi të atyre key persons, pra të atyre personave përgjegjës, të cilët duke qenë të trajnuar, apo qoftë të patrajnuar, më mjafton që ato të jenë të aftë që kur i vjen qytetari aty në zyrë, pra në atë pritjen, qoftë në atë pritjen e popullit që ne kemi atje në katin e parë, ai është i aftë që minimalisht qytetarin ta drejtoj, në rast se nuk mundet vetë për t'ia plotësuar kërkesë, ai i bën një konsulencë juridike. Në rast se qytetari kërkon një dokument, ai thotë brenda këtyre apateve, ju do të vini. Pyetja ime ishte konkrete, si për ju edhe për zotrin që përfaqëson institucionet të tjera të shtetit. A janë të informuar individet për cilët po flasin? Edhe ju pa qëllim thash strategjia e institucionit tuaj, ju folët për konferencën kombëtare, folët për strategjinë me median për të informuar. Unë do doja, duke qenë gazetar, duke dashur gjithmonë shifra, gjëra konkrete. Ju lutem, më bëni një pasqyrë të ankesave që ka patur institucioni juaj, të mënyrës si keni ju reaguar në bazë të ligjit me administratën dhe përgjigjes që ju ka dhënë administrata. Shiko, natyrisht je ke fjalën vetëm për ankesat lidhur me drejtën e informimit për dokumente zyrtare, sepse ne ose flasim për mbi 4600 ankesa që u relatuan në fundin në parlament. Muam interesojnë dhe shifra. Ne edhe ankesat për në drejtim për zbatimin e ligjit për informimin për dokumente zyrtare, ne procedojmë një lloj. Pra nuk është se vetvetiu këtyre i japim në precedens, është gjë tjetër, pastaj në hartimin e politikave se çfarë bëjmë, sekondër thash me ato që bëm ato që bëm, domethënë, për atë konferencë ta kishim. Ndërsa për të dalë në planin konkret, le të themi ne ato mund të them shumë pak raste, por që natyrisht ajo sa si është kredit po bëj gjithmonë. Ato 4200 ankesat, sa janë gjithë? Jo, un po të them, po nuk ka të bëj kjo me ligjin për drejtën e informimit. Atë ta them mund të flasim tër natën e për atë, ndërsa un po të ndalem tek ligji për drejtën e informimit, domethënë. Ne avokati i popullit nëpërmjet zgjidhjes së një ankese synon të krijojë precedentin, do të thotë parandalimin e shkeljeve të mundshme të këtij individi. Dhe konkretisht, kolegu im edhe joti, Artur Çani, që në fillimet e veta të emisionit Iceberg, erdhi aty, më takoi unë ato vetë, takoi edhe avokatin e popullit, edhe tha kam një problem, tha me interesojmë, tha për tendera, tha, që janë bërta në Ministrin e Rendit. Pikrish në bas të këti ligji, në bas përfundimit të procedurave të tenderimit, kur është padur tashmë edhe fituesi, kush do nga ne, edhe ty, edhe mu, kujt të do në Shqipëri, i lind e drejtë që thotë, unë du që këtë si janë bërë tendera, thotë në Ministrin e Rendit publik. Prapë, edhe këtë e shpjeguame, unë dua të dhëna, do më thënë, a i jo gazetari, po pra, do dalin të gazetari, individi, a i taksa pagusi, ka informacion në përmjet konferencë kombëtare që keni bërë ju, sa nga këta individ kanë pasur, kanë ardhur ke ju, kanë bërë ankesë, sepse nuk kanë marrë informacion caktuar nga administrata. Po ta thash pra, individet edhe si sa si ankesash nuk kanë qenë të shumta. Unë të më nërmërësht me gishtat e një dore, se dhjetë duar. Po pra, kjo më intereson në mua, që këtu ishte përbëm se edhe kjo emision është pjesa sa që ne sensibilizojmë publikun për këtë punë. Sigurisht. Edhe ne, ta thash njerë, ne kemi bërë 1, 2, 3, janë bërë seminare për këtë punë. Dhe ta kishe filluar nga kjo, pas taj të kaluje ke strategjia. Po, mi ajo është taktika ime. Sigurisht. Po? Doja. Jo, në një bisedë të lirë që kam pasur me Zotin Dobjani, në kohën kur bisedonte me disa specialistë të kësaj fushë, pra nga artikullin 19 në Londër, Zoti Dobjani përmendi vetëm dy raste, pra që ju i pësat të zotit të gazetarit Çani, dhe janë disa raste, por që nuk kanë si objekt të ankesës të drejtën e informimit mi dokumentat zyrtar, por kanë një objekt tjetër, por që
Zoti Dobjani bën rekomandime dhe të trajtohet ky rast, pra këto rastet të trajtojnë edhe të drejtën e informimit. Pra, por nuk ka. Jo, është eksaktisht do të thotë Iliri, po thashë ai, sepse ju e thatë shumë sakt me gishtat e dorës. Pra informimi i opinionit publik për këtë ligj kaq të rëndësishëm që është aprovuar nga parlamenti në vitin 1990, nuk e mbajmë në të muaj. Jo, po 36-99 nuk është informuar për këtë ligj kaq të rëndësishëm për të drejtat themelore. Edhe kjo do doja të thjesht, do diskutoj, do diskutoj. Do doja, domethënë zonja që është e Institutit të Zhvillimeve Demokratike, po bën një specializim në artikullin 19 në Londër, që është instrumenti nga instrumentet më serioz ndërkombëtar të kësaj fushë. Do doja që të sjellë eksperiencën e saj dhe të sigurisht bëjë një panoramë të diferencave, si të ligjit, ashtu dhe të praktikës. Faleminderit, ju falenderoj edhe një herë për ftesën e emision. Në fakt, pa e zgjatur shumë, që të mos ha shumë kohë, do doja të bëja edhe një herë disa shtesa në lidhje me atë që është e drejta e publikut, ose më saktë e drejta e publikut shqiptar për të informuar, duke u nisur nga dokumenti kryesor që është Kushtetuta Shqiptare, e cila garanton këtë të drejtë, dhe më pas ligji i të drejtës për informim. Ajo që doja të shtoja nga parafolësit është që ligji në mënyrë të avancuar në krahasim me Kushtetutën përcakton të drejtën e publikut për informacion, pa qenë i detyruar të jap shpjegime për arsyen pse e kërkon këtë lloj informacion, që është një shprehje e një niveli shumë të lartë të drejtave të njerëzit në këtë rast. Do përfitoj nga rasti të them që unë aktualisht jam në Londër, 4 muaj po bëj një internship ose stazh apo ta themi marrje eksperiencë në këtë fushë. Edhe prap do t'i referohem ligjit shqiptar për të konfirmuar edhe një herë që është vërtet një ligj shumë i mirë sepse ka shumë përputhje me ato që janë parimet, principet kryesore të drejtës për informim. Edhe në fakt gjithë rastin të vlerësoj punën e ISB-s që ka bërë draftin e ligjit. Por, ana tjetër e medaljes, kemi një ligj shumë të mirë, e thamë, e përmëndëm të gjithë, ka 4 vjetë dhe Shqipëria në të gjitha raportet e artikullit 19 figuron në vëndet që ka një ligj shumë të mirë, por në 4 vjetë implementimi është në nivele shumë të ulta. Dhe ndërkohë nëse do bëjmë krahasime, ndër vendet e zhvilluara është Suedia, vendi që e ka këtë të drejtë shumë të hershme, janë Shtetet e Bashkuara, është Holanda me eksperiencë shumë të mirë. Ndërsa nga vendet e lindjes është Bullgaria ajo që ka avancuar më shumë nga gjitha. Do të thotë që ato tani e kanë kaluar fazën e trajnimit të këtyre si quhen oficerët që merren me dhënien e informacionit për publikun, edhe që ka filluar të bëhet një sensibilizim edhe të aplikohet shumë mirë ligji. Do të doja të bëja disa përcaktime tjera shumë të shkurtra, që kanë lidhje me ligjin që po mendoj që i vlen shumë auditorit, ndoshta publikut, me atë çfarë quhet institucion publik. Do të thotë që ne duhet të sqarojmë që kush janë institucionet që janë të detyruara të japin informacion për publikun. Shpeshherë bëjmë një gabim të vogël përmendim taksa pagusit. Është pak më i gjerë rrethi, sepse jo të gjithë njerëzit, qenjet humane, janë taksa pagus. Edhe një fëmijë i vogël që mund të jetë 10-12 vjeç, nëse është në gjendje të shkojë dhe të kërkojë informacion, duhet të marrë këtë informacion, ndërkohë nuk është taksa pagus. Është qenie humane, ka këtë drejt. Ndërkohë, sigurisht të gjithë ata që kanë probleme të shëndetit, në fakt koncepti apo taksa pagusit është parë në më gjerë se sa e drejta e individit, sepse është parë me shtypin. Domethënë shtypi është zëdhënësi i këtyre taksa paguese. Ndërsa ngërkohë mund të vazhdoni interpretimin. Që është një koncept pak më i gjerë. Ndërkohë në këto institucione publike, të cilat janë të detyruara të japin informacion për publikun, nuk hyn vetëm institucionet qeveritare, shtetërore, qendrore, lokale. Aty do hyn të gjitha ato institucione të cilat marrin financime nga fondet publike, që do të thotë që në një moment caktuar mund të jetë dhe një biznes, mund të jetë edhe një organizatë jo qeveritare, mund të jetë çdo lloj subjekti i cili merr financime nga fondet publike. Do të thotë që është detyruar të japi informacion, të japë llogari, të themi, para publikut, jo vetëm para taksa paguzve, pra. Mendoj që mund ketë raste për t'u ilustruar. Gjithashtu, në lidhje me atë, në mënyrë që të mos bëjmë dhe shumë ndërhyrje, me Zotin Musa, do më thonë, e përshëndes faktin që ju pranoni përfundimisht që ne kemi probleme, do më thonë, punojnë si që merrim informacione, nuk janë të trajnuar. Ju përmendët fjalën padia, përmendët dhe mentalitetin, shumë e vërtet, sepse vim nga një sistem që
kultura e sekretit shtetëror ka qenë ajo që dominonte dhe ne duam të kalojmë në atë pjesën tjetër që është kultura e hapjes dhe një qeverisje sa më të hapur dhe sa më me përfshirjen e sa më shumë të publikut. Kjo është e vërtetë, domethënë dhe është e pranuar dhe mendoj që ky është momenti nga i cili duhet filluar edhe ndryshimi. Po ndërkohë do doja, nuk e di, domethënë sa ka një diferencë midis zyrave të marrëdhënieve me publikun dhe punonjësve që duhet japin informacion për publikun me zyrat e shtypit dhe zëdhënësit e shtypit. Që do të thotë, jo vetëm për në atë kuptim që ju e përmendët, që thatë apatinë e njërës edhe aftësinë e tjetrës dhe marrëdhëniet me publikun apo me gazetarët, që kanë të dyja paralelisht. Kam fjalën te kjo tjetra që punonjësit që merren me zyrën e marrëdhënieve me publikun duhet të punojnë ose të japin informacion duke zbatuar ligjin e të drejtës për informim. Ndërkohë që punonjësit e zyrave të shtypit kryesisht janë zëdhënësit e shtypit, që janë funksionar politik, ata janë njerëz që përfaqëson, do të thotë që informacioni që ata japin ka ngjyrat e forcës politike që ata përfaqësojnë. Do të thotë që nuk është një kontroll. Nuk mund të thuash që ajo është politike që ata përfaqësojnë. Kjo është dhe diferenca dhe ky është dhe gabimi. Dhe do më falni dhe edhe pak shumë shkurt. Tham që ligji është shumë i mirë dhe është ligji të drejtës për informim për publikun. Është shumë i mirë, ndërkohë që ka aty disa afate, që nëse dikush i dëgjon, për herë të parë mund t'i duken shumë të gjata. Do të thonë 15 ditë për të dhënë që a mundet, a s'mundet, pastaj 40 ditë për të dhënë përgjigje, pastaj një 10 ditë afat tjetër nëse ka një problem, që normalisht është një afat real i mundshëm për një individ që kërkon të informohet. Ndërkohë që ky ligj nuk është një ligj shumë i vlefshëm dhe i përdorshëm ose praktik për gazetarët. Dhe ky është një problem tjetër. Dhe kjo është arsyeja pse gazetarët përfundojnë tek zyra shtypit, tek zëdhënësi shtypit dhe në një farë mënyrë marrin atë informacion sipas asaj lloj ngjyrese. Kjo është kontrolluar gjithmonë. Që ai ka interes. Atë duke folur për shtypin, do jap fjalën zotit Cili, duke kujtuar edhe një rast konkret. Unë me zotin Lubonja duke do takova një ditë në dhe po thoshte që një institucion ndërkombëtar e kishte informuar që në rastin konkret i lindet drejta për të kërkuar të gjitha të dhëndat për tender apo diun çfarë. Më lutem, pas ligjit nuk ka nevojë ta kujtojnë asa, domethënë, për sa duket e zoti Lubonja nuk është i informuar për këtë ligj kaq mirë. Interpretimi juaj. Unë do shifja tek shumë që dha zoti përfaqësuesi avokati i popullit tek dhe gjithë diskutimi para prak këtu që do shifja një problem ose një karakteristik të sferës publike në demokraci, të demokracisë përfaqësuese. Është e qartë që në demokraci jo të gjitha të drejtat dhe jo të gjitha, për arsye praktike edhe për arsye pa ndonjë qëllim të caktuar të shkëq, jo të gjitha të drejtat mund të ushtrohen në mënyrë efektive nga të gjithë qytetarët, domethënë është e paimagjinueshme. Prandaj demokracia ka institucione të saj, ka përfaqësuesit, ka shtypin etj. Dhe në fund fundit unë mendoj që e drejta informimit praktikisht reduktohet tek media, praktikisht. Nuk diskutohet që, domethënë, ajo është një instrument për gjithë qytetarët etj. Po ta shohim numri i kaq i vogël i ankesave në avokatin e popullit për këtë drejt, dëshmon jo thjesht atë që të drejtat bën efektive shumë në mënyrë shumë të rrallë për gjithë qytetarët, gjitha drejtat që janë të sankcionuara, por dhe faktin që publiku shqiptar, niveli besueshmërisë së administratës, niveli i eficiencës së administratës është aq i ulët sa duket për qytetarët e thjesht një gjë kaq e stërmundimshme që ankohet sepse nuk u mor një informacion atje. Kuptohet, duhet ta mbajmë te net media, duhet të shkojmë. Duhet të shkojmë drejt kësaj dhe unë do thosha që ligji i ligji për drejtën e informimit është nga ligjet më të rëndësishme dhe më të panjohura. Ju e përmend rastin e një gazetari që imagjinohet dhe ka dhe gazetari që nuk e din. Imagjinohet. Në rastin e gazetarit në gjyq nuk është i vetmi ky, po them gazetari në fjalë kishte marrë një autorizim nga jashtë i lindte e drejta me që kishte shkuar në gjyq. Ndërkohë që këtë drejtë ka secili nga ne me ligj. Po ndoshta ai shpejton për shkak të datës së gjyqit. Do thoya që ka pak punë nuk e di se kush duhet ta bëjë këtë, ndoshta institucionet shtetërore që kjo e drejtë bëhet efektive, bëhet më e njohur. Por do thoja që edhe një herë që do thoja që kjo praktikisht reduktohet tek e drejta e shtypit. Unë kisha diçka për të shtuar tek ajo që tha në fillim zoti Ulqini, që është e vërtetë që me evolimin e kohës, me themi me vitet e fundit ne vërejmë që administrata socialiste ka një koncept më të përparuar, po guxoj ta quaj,
edhe sipas termave të SMAJT-s për informacionin. Kjo lidhet me dy arsye, lidhet me kalimin e kohës patjetër dhe me një afilim, me një atashim më të madh të SMAJT-s drejt, po e them në thonjë za propagandës, nëse nuk më keq kupton zoti Ulqini, në sensin e kësaj që ne kemi një marrëdhënie publike në tërësi, po duhet ta quajmë në numrin 1 të gjithë pushtetit sotëm, e cila pak nga pak për strukturën që ka marrë shtypi shqiptar, media shqiptare etj., po degradon vazhdimisht në formën e një propagande dhe po zhbëhet kjo. Ku e mbështes këtë? Shikoni sa më e lehtë është që të vinë ato informacione që qeveria do, të bombardohet ato 10-300 njoftime shtypiti, dhe kundërta. Sa e vështirë është marrë informacione që do dikush i kundër. Të lutem, ndalo, sepse kjo është sigurisht e parashikuar për të diskutuar në mënyrë të dukurinë ndeshën. Të lutem, ndalo, do të aja përsëri fjalë. Atëherë arritëm ke ligje tjetër, që është sigurisht në varësi duhet jetë në koncept të këtij ligje. Pra të informimit të opinionit publik nëpërmjet shtypit. Me sa e njohun këtë ligj, është i përbërë me tre nene, në mos gaboj, shtypi është i lirë, rregullohet me ligj. Dhe nuk e di cili është në një drejtë. Unë... Po, ti dalin këtë brendja dhënave personale një tajzorojmë këtë muhabet, se përta jo për shkirojnë... Të lutem, nuk është për mbrojtja dhënave personale të nuk është për këtë. E pare një të informojmë që kanë aty, kur të informojnë qytetarë dhe të shkojnë, aty do të informojnë dhe për kufizimet e ligjit. Të lutem, do të gjatë të dhejnë. Unë kam një ide për të ndjerë, dhe këtë ide të ndjerë. Po mirë prapa ti, ke thirë edhe mutu që të ndjerë edhe një ident të menjë, vetëm një sekundë, vetëm. Nuk është vetëm ajo punë atyre 4-5 ankesëve që është shkalla besimit të këtë dy ose qëfarë. Jo, më të ndjeshin 50-100, 5000, kjo është problem. Gjithmonë e thash një fillim, nuk përbën ajo. Edhe nuk jam këtu as për të bërë reklamën apo propagandë apo katit popullit. Thjesht desha ta krijoj edhe ta jap si një precedent se çfarë është bërë për zbatimin e këtij ligji në mënyrë që edhe ne ta kërkojmë tek administrata. Edhe më duket se kolegët e Çilit apo të mitë apo tuaj, më duket se kanë një drejt hapur fare, pra gazetarët mund të marrin në mënyrë të pakufizuar fare informacionet tek avokati i popullit. Jo vetëm për ato që duam të in, për ato që intereson. Jo, po ishin dhe ju siç është ministra administrative. Kjo ishte kauza e përbashkët që ne bëm me shtypin. Ndërsa, pse insistoj tek edhe nuk insistoj për të zgjatur shumë tek mbrojtja e dhënave personale, sepse ky ligj pra për mbrojtjen e dhënave personale edhe për jo, po është në shumë shtete është i njëjti ligj. Si ai për drejtën e informimit, edhe i përmbrojtjen e dhënave personale është i njëjti ligj. Dhe se kjo është shtetërorësh një trekëndësh, do të them që e kompleton një koncept. Po, lidhje kanë natyrisht sepse aty cilë, po është një ligj i unë i terrenit. Nuk është problemi ke sekreti shtetërorësh. Problemi është shumë i gjerë. Sa sekreti shtetëror me përfaqësuesin e ekzekutivit. Dhe unë sigurisht do dal ke aty ku e kam menduar. Atëherë, unë kisha ftuar sot në këtë emision sekretarin e përgjithshëm të kryeministrisë. Me formim jurist, kam respekt dhe në anën profesionale nuk e kam vlerësuar vetë, por kam marrë vlerësimin e juristit, e kisha ftuar me një shkresë personale, sepse duke bërë jashtë pas javëve emisione, krijuam eksperienca të reja dhe përdora mënyrën protokollare. Kam çuar një shkresë me 14 prill, në cilin i drejtohem zotit Ylli Manjani, sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë Tiranë. I nderuar zoti Ylli, po e lexoj për të qenë në anën protokollare. Duke u shprehur konsideratën më të mirë, desha t'ju informoj dhe t'ju ftoj njëkohësisht të merrni pjesë në emisionin Objektiv, realizimi gjë televizion ditën e shtunë me datë 19 prill, ora 20:30. Tema e këtij emisioni është menduar të sjell të gjithë problematikën e mundshme në raport me ligjin për të drejtën e informimit dhe problemet me të cilat përfaqësuesit e shtetit dhe të medias, pra edhe shteti edhe media, ballafaqohen. Tematika në fjalë është menduar të sillet në këndvështrime të ndryshme, si të përfaqësuesve të shtetit, kryeministria, parlamenti, pra ishit ju dhe zoti Manjani, dhe të medias dhe të NGO-ve, pra OJQ-ve. Pas një komunikimi të vazhdueshëm, mu dha përgjigje negative, pastaj mu dha përgjigje e mundshme pozitive, por për agent nuk vinte dot. Dhe unë, nuk është eksperienca e parë. Kam pasur eksperienca të tjera, të cilat kam çuar shkresa, duke përdorur e përmendi zonja e zhvillimit demokratik të institucionit, i tha që ligji në fjalë nuk mund të përmbledhë dhe nevojat e gazetarëve. Kam pasur raste konkrete me Ministrinë e Ekonomisë,
Kam kontaktuar zëvës ministri, ditën e hënë, pra emisionit ditë shtune, i kam bërë prezent tematikën e emisionit, i kam thënë që institucionit juve ka detyrim moral të përfaqësohet, sepse ligjor nuk e ka akoma, të përfaqësohet në këtë emision, sepse bëhet fjalë për integrimin. Negociatorët duhet vinë. Pas ditësh me radhë të një mungese përgjigje, më thuhet që negociatore kryesore është jashtë shtetit. Atëherë deviz personalisht dhe gjej një negociator të kësaj ministrie disponibël për të ardhur, për të ballafaquar me komunitetin e biznesit dhe për të folur për punën që ka bërë kjo ministri. Por më thot nuk mund të vi në emision pa autorizimin e ministrit. Atëherë komunikoj përsëri me zonës ministrit, zonës Shaullari, dhe i bëj prezent rastin, i them personin e gjitha vetë, është disponibël, është njëri nga negociatorët e institucionit tuaj, le të vit flasi për taksa paguesit, pra dalin të koncepti i taksa paguesit. Të japi në një farë mënyrë, le ta themi në thojza, llogari për punën që është bërë. Po jo, tha, unë nuk mund të jap autorizim. Në bazë rregullore që ne kemi, autorizimin e ka vetëm ministri. Domethënë, pas një javë vetëm. Eksperienca të tilla me Ministrinë e Financave. Domethënë, në këto muaj të kësaj eksperiencë, unë kam mundur të sjell në këtë emision përfaqësues të ekzekutivit me cilët kam marrëdhënie personale. Me pjesën tjetër, nuk kam mundur të sjell me vështirësitë e jashtëzakonshme. Në shtyp, do bëj një prezantim gjatë sepse për mua është shumë i rëndësishëm. Është prezantuar dhe një urdhër i kryeministrit të Shqipërisë, zotit Fatos Nana, i cili ka urdhëruar institucionet përkase të mos asnjë personel i administratës të mos marrë kontakt me shtypin pa autorizimin e ministrit përkatës. Unë nuk kam shkresë të këtij urdhri, nuk kam mundur ta gjej, por praktika që unë ju solla është shumë domethënëse. Pra, vërteton më së miri ekzistencën e një urdhri të tillë. Pra, kemi gjetur ujkun, nuk ka nevojë për gjumë, sipas këndvështrimit tim. Tash është interpretimi i të gjithë juve për rastin konkret. Pra, informimi përsëri të atyre individëve ku ligji në fjalë ja jep atë drejtë. Ne jemi instrument ndihmës për t'ia zbatuar këtë të drejtë, por asim në këto vështirësi. Interpretimi juaj. Ju bëtë një parë shtresë të gjatë dhe unë e kam të vështirë që t'jap një mendim shkurt, por megjithatë po përpiqem. Jo, nuk e keni të shkurtë, mund ta jepni vetë gjatë. Do kisha shumë dëshirë të ishte këtu sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave. Ishte agent. Por unë besoj që ka dokumente. Kërkova të dërgonte ose zëdhënësi okay. Ose dikë tjetër. Ka dokumente, por... një koment mund të jetë që ai nuk është i aftë për të ardhur këtu dhe për të përballur me problemin dhe ka gjetur një justifikim do nuk është këtu. Unë e njoh shumë pak sekretarin e përgjithshëm, di që është një ekspert i njohur, ka punuar në sektor dhe në organizata ndërkombëtare ku sigurisht atje nuk është më mik, atje punësohesh në bazë të aftësive, di që është vlerësuar si i tillë dhe për këtë arsye është edhe sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave. Varianti i dytë është që vërtet në Shqipëri gjithnjë më shumë po ndodh ajo që më dukur si kështu si humor, domethënë kur dëgjonim që për të organizuar një takim me një drejtues edhe të degës së Partisë Socialiste Laboriste Londër, duhemi të çojmë letër 6 muaj përpara sepse kishin agent. Unë personalisht për shembull nuk e kuptoj se si sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, i cili është njëri shumë i rëndësishëm i ekzekutivit shqiptar, mund të jetë i pranishëm fjala vjen ose si mund ta menaxhojë atë kërkesën e 119 radioëve dhe televizioneve që sot janë në Shqipëri, të cilët do të ishin shumë të lumtur të ta kishin në studiot e tyre për të bërë emisionin interesante. Unë jam i prirur për ta vlerësuar atë vërtet për agjendën e ngjeshur që ka dhe jam i prirur për të kuptuar që gjithnjë më shumë ka një kontradikt mes kërkesave të studioëve televizive dhe të radiove për të patur personalitete dhe pa mundësisë tyre sepse ata rat para duhet bëjnë punën e tyre. Megjithatë është një çështje që s'mpërket mua, domethënë për të dhënë shpjegime, po varet se si mund të trajtohet. Ju përket për interpretim politik zonë Ulqini, domethënë. Tu bëhet fjalë për taksa paguesit. Po pra, unë mendoj që ne dimë shumë mirë për data që na ndjen. Unë mendoj që shteti nuk është instrument prodhues, është instrument konsumator. Pra prodhuesit janë është opinioni publik. Numri 1 në Këshillin e Ministrave për se takon gjithë procedurave që përgatisin gjithë vërmtarinë vendimtarë të Këshillit të Ministrave. Është një rë shumë i rëndësishëm. Dhe po them edhe një në Shqipëri ka 119 radio dhe televizione private, të cilat zhvillojnë emisione shumë interesante etj. Dhe është nga 20 më të kërkuar. Mirë, unë po them mund të ketë vërtet edhe në ditë shumë punohet sot, sepse nuk është njëri për shkakun siç mund të jetë ku diun një nënpunës i një sektori tjetër. E para e dyta, unë besoj që mirë është që kur të flasim duke patur parasysh
dokumenta un kam dëgjuar nëpër gazeta, por gjithnjë më shumë nuk mund të flas në mënyrë eksplicite për një gjë që s'e kam parë dhe kam lexuar, për urdhrin që that ju. Meqense ne sot jemi ftuar dhe po diskutojmë për një çështje që është shumë e rëndësishme dhe un e thashë në fillim ne do t'i rikthehemi disa herë me sa duket pyetjes tuaj që a kanë qytetarët shqiptarë mundësi që të marrin informacion, un do them edhe një herë, nga pikpamja ligjore ne kemi standarde shumë të mira. Nga pikpamja praktikës ka probleme. Edhe dy probleme, dy vështirësive që unë i përmenda, duhet të shtrojë edhe një të tretë. Përmenda pa dijen. Nuk mund të krahasohemi ne me Anglinë që ka 550 vjet shtet dhe parlamentarizëm, apo ne kemi 12 vjet. Dhe padia është një gjë që në Shqipëri është e pranishme jo vetëm në këtë sektor, por në sektorë të tjerë, por këtu është jashtëzakonisht e pranishme. Në Shqipëri nuk ka asnjë botim që të drejtohet këtij sektori. Nuk ka specialist që marr në Athinë ka universitet për komunikimin masiv. Në Athinë që është shteti jon, që kufizohet fshinja jon që kufizohet me ne. Ne në këtë sektor kemi një padije që është objektive. E dyta është autocensura që u shpjegua të shumë qartë, domethënë, dhe që un mendoj që vazhdon të jetë e pranishme dhe që na dëmton shumë, dhe që s'ka lidhje fare me përkasin politike. Dhe unë besoj edhe një arsye tretë, duke përmenda që ne tek ne është prezente, por nuk është në Bullgari, që u tha këtu se u përmend Bullgaria si një shembull pozitiv nga lindja. Është fjala për mundësi teknike. Përftroni për shembull, po sjell një shembull. Para 3 muajve, po të shkoje në bashkinë e Tiranës, ishte tradita e 10 viteve. Kishte një zyrt me një makinë Oliveti, dhe ata të vënë do të jepnin shpjegime, do marrin shënim emrin e tyre etj. Shkoni sot tek bashkia e kryeqytetit, janë 11 njerëz, të cilët janë të trajnuar në mënyrë specifike për pritjet e popullit, ka një kulturë juridike, ka një kulturë juridike, ka një kompjuter atje, ka një lidhje sistemi intranet që është një sponsorizim ose një investim që ka bërë banka botërore, dhe në punësi që është atje, ka mundësi që në pak minuta, un po them sekonda, të jap një përgjigje shumë herë më të saktë atij që është përballë, sesa ai me makinën Oliveti të shekullit ku do të para 50 viteve. E kanë fjalën mundësi teknike. Kompjuterizimi është një revolucion që sjell edhe në mundësinë që ka administrata për të përgjigjur në një kohë sa më të shkurtër qytetarit. Përftroni për shembull pas 2-3 viteve, nuk e di se sa mund të shkojë, kur të realizohet në Shqipëri një projekt i madh që është me donator të huaj për të krijuar qendrë kombëtare të publikimeve, ku çdo qytetar kundrejt një pagese do të shkojë atje dhe të marrë. Ideja është jo të ndjerim vetëm informacionin që duan përfaqësuesit të tyre qytetarët, unë po flasim për një nivel tjetër të informacionit. Për qytetarët dhe për shtetin. Pra atë informacion që unë dua. Unë Musa Ulqini do të hap një biznes. Vi nga jashtë, kam qenë 10 vjet refugjat dhe kam shumë të vështirë të orientohem në pyllin e dëndur të ligjeve që janë amenduar më 10 herë, kemi për një 5000 ligje deri tani, dhe në institucionet që janë në Shqipëri. Do shkoj në një qendër atje, kundrejt një pagese, do ta marr on disket, do ma çoj në shtëpi nëse kam shërbim interneti ose me postë elektronike, ose do paguaj lek do të më japin të fotokopjuara. Po ecim në këtë drejtim, po ecim. Un po them që po shpjegoj situatën konkrete që lidhet me atë mundësi që ofrohet sot nga ligji edhe nga realiteti. Pra, po flaset edhe për një çështje tjetër. Le të jemi konkret, zoti Ulqini. Ka një nën që e para justifikuat personalitetin që unë kisha ftuar. Jo, më nuk justifikova. Unë nuk kam mundësi ta aprovoj tash ekzistencën e këtij ligji. Edhe se është i pastë të ballafaqohet me ne, me mua për shemb. Ko di unë, nuk thashë që nuk justifikova njëri. Sigurisht, këtu nuk ka nevojë për ka edhe një nën që është. Jo, e kam seriozisht. Është edhe nëni tet që i detyron institucionet shtetërore që të informojnë publikun pa pagesë. Dhe kjo është një çështje shumë e madhe. Mirë qytetari që nuk din, që se ka lezuk i ligjit, jo për shkakun e ti, që s'ka punu mirë administrata shtetit, që s'kem punu në deputetet për t'i informuar, që s'ka punu media, që sektori shoqërisë civile nuk ka qenë shumë agresiv, dhe është një çështje, po që do të ka përcjet me kalimin e kohës, por ka një detyrim tjetër administrata shtetit në bazë të këtij ligji në nenin tet, që e detyron administratën e shtetit pa pagesë të informoj qytetarët për shumë e shumë gjëra të rëndësishme. Le të diskutojmë për këtë çështje. Unë po sjell një shembull. Le të kalojmë te niveli tjetër. Unë po sjell një shembull, një qytetar që shkon me gjendje civile. Është shumë e rëndësishme mënyra profesionale e dhënies së informacionit. Interpretimi juaj zotë Minaroli. Jo, besoj që do të jesh pozitive që thoni. Mosha, kjo është vetë ju e shtetit e drejta për të ndërmarr 1-2-3 veprime për të informuar. Jo, një qytetar që shkon në një njësi shumë të thjeshtë, njësia bashkiake numër X në qytet, për të marrë një informacion për ai do të përkraje sociale. Dere para disa kove ishte shumë e vështirë se shkonte atje, nuk kishte asgjë të afishuar, ishte e drejtë, detyrim, jo e drejtë, por detyrim i këtij institucioni që ta afishonte çdo gjë. Sot shkoni tek Knisia Bashkiake 5, këtu ku jemi ne, dhe do shikoni atje, thot atje zyra përkraje sociale. Ja të afishuara procedurat, çfarë dokumentesh duhet me paraqitur një qytetar për të marrë përkraje sociale. Kush janë njerëzit përgjegjës? Numrat e tyre të telefonit edhe orari.
Nuk e përgjigjë në ecim në drejtim në duar. Atë e përgjigjë rekomandimit të avokatit. Ka mundësi. Ndoshta, usaj në foli i minerodit, të tua një interpretim për çështjen që unë shtrova. Pra, ka detyrim personi zyrtar i administratës shtetërore një kërkese të shtypit ti përgjigje. Unë në të gjitha kërkeset e mia nuk kam kërkuar individin dhe. Dakor. Dua që të zëvendësohet, dua institucionin të përfaqësohet. Kam të ndaj zëvendësin, ndat një specialist tuaj dhe ka ndodhur kjo. Pa urdhër ministrit nuk vin. Edhe ka ngelur parë. Më falë se më duke se unë kam shumë respekt për ju, ju janë përgjigjur gjithmonë, kërë se unë kam agendën time, edhe unë falenderoj dhe kam marë gjithmonë, por bon sensin por, unë besoj, dhe më thë, nuk ka vend këtu për të keqë kuptuar bashkë, unë jo, respektoj shumë i personalisht njëherë, por unë besoj që gjithë një më shumë, titular të lartë institucion si që është sekretari për gjithë shmi shkidit mirë që është pas kryeministrit, nuk besoj që i Mingel Hati nëjë tjetrit, po pas kryeministrit, përse ta konë menagjimit të gjithë punëve të një, kam qenë disa ditë ministrë dhe kam kuptuar këtë mekanizm, nuk është një loj, si të bi Vili dhe Musa Uqini këtu, dhe si të bi sekretari përgjithshëm. Unë nuk e mora mbrojtje, unë personalisht mendoj që të gjithë njerëzit, njerëzit politik dhe njerëzit administratës... Rastin në fjalë dhe principi mirë, dhe ndryshme. Rastin në fjalë nuk ditë bekomente, unë them principi. Ne duhet jemi atje ku diskutohet për këto çështje. Unë jam deputet, jam edhe i përfaqësues politik dhe duhet jem i pranishëm atje ku diskutohet për këto çështje. Për të dhënë informacionin e duhur, për të bërë komentet e duhura, për të bërë mbrojtjen e duhur dhe për të bërë autokritikën e duhur kur gjërat nuk ecin. Është detyrë jona. Ne prandaj jemi njerëz publik, prandaj taksa paguesi shqiptar nuk na paguajnë për të prodhuar diçka, por na paguajnë për këtë çështje. Dhe ne duhet jemi pranishëm. Siç është zoti Vili këtu për të mbrojtur ato që mendon, jam edhe unë këtu. Dhe nuk duhet mungojmë asnjëherë. Ky është principi im. Kështu funksionoj unë si politikan, si deputet, si një publik. Mosa, nuk kem bërë ndot të ashtia të që s'ka ardhur, se është përfajsu si qeverisi, ekzekutivit, të faktën duhet të mbronte atë ide që shprehu ky për punën e një urdhi që ndalon administratën publike për t'informuar publikun. Se kam parë të urdhin prapë, pra, kjo është një qështë tjetër. Pikërisht ai të vinte këtu, të vinte këtu dhe thoshte që nuk është e vërtet. Kjo nuk ka urdhë të tjilë dhe ka ashtë. Për gjurëmë, zoti Uqini. Tashi, problemi është këtu, që ne nuk jemi mbledhur që t'i mbushim mendjen njëri tjetër që ka një ligjë. Dhe ky ligj është i mirë apo i keq. Ne jemi mbledhur. Për shtypin tham që ligji. Më fal, ne jemi mbledhur që t'i tregojmë opinionit publik, dëgjuesve të gjelit, që t'i tregojmë që ka një ligj të miratuar nga parlamenti, i cili ka këto, i jep këto të drejta çdo individi përsa i përket shkallës së informimit. Idet e tjera që hodhi Musaj për bashkinë e Tiranës, ja tregoj unë se si funksionon realisht bashkia dhe mini bashkitë, realisht. Ato mund të jenë pjesë të programit elektoral të Partisë Demokratike për shekullin e 22 ndoshta. Tashti, unë mendoj që bas këti diskutimi... Ne prasim për Tiranën, jo për hasin. Ato që i thoni ju vili, qytetarë kanë mundësi të verifikojnë nesër gjithë. Dakor, ta them unë, ta them unë. Ne ti të regojmë, ne ti të regojmë qytetarëve për Shqipërisë... Po flasë për i gjithë që e verifikojmë nesër, shkojmë bashkë, marëm një kamerë, dhe të garantoj që un kam 100% drejt dhe ju keni 100% e keni gabim në këtë pikë. Për gjërat e tjera bashkohem me ju. Dakor. Ti tregoj. Jam korrekt vini deri te para. Ti tregojmë qytetarëve. Vini, do shkojmë bashkë vini. Do të shkojmë publikisht. Do të marr një kamerë të gjelit, do të shkojë te bashkia, edhe te knisia bashkake 5, dhe nëse ju do mungoni do them, zoti Vili mungon dhe besoj që pronari sa do ma pësoj. Ti tregoj, ti tregoj. Nuk ka marrë bëj gënjë këtu. Ti tregoj qytetarëve që jo vetëm deputetët kanë të drejtë. Sulmoi Edi Rama, po jo kjo që po them unë, kjo është çështje tjetër. Të shkojnë në zyrat e shtetit dhe të marrin dokumenta, dhe ka dhe zyrat e shtetit që i mbyllin derën dokumenta këtyre deputetëve, por ligji, tash t'ia u lexoj ligjin qytetarëve, tash se ne e mbushëm vendin që e kemi ligj të mirë. E kemi për ditë të kualizuar. Çdo person për ditë. Çdo person ka të drejtë të kërkojë informacion për dokumenta zyrtare që kanë të bëjnë me veprimtarinë e organeve shtetërore dhe të personave që ushtrojnë funksione shtetërore pa qënë i detyruar të shpjegoj motivet pse e kërkon këtë. Shumë mirë. Autoriteti publik, bashkia, ministri, kryeministri, është i detyruar të jap çdo informacion në lidhje me një dokument zyrtar me përjashtim të rasteve ku ligji parashikon kjo është ndryshe, do të thënë që është sekret. Jo, janë ato ligjet e tjera për mbrojtjen e dhënave personale dhe për sekretin shtetëror. Nëse informacioni i kërkuar për një dokument zyrtar kufizohet me ligj, pra është dokument i rezervuar, autoriteti publik i lëshon kërkusit një deklarat me shkrim, në të cilin të regohet arsyet e mosdhënjes dhe regullet në bastë të cilëve e justifikon këtë. Dhe në një pesë, gjdo person ka të drejt të informohet për të dhënat vetjake
të personave që kryejnë funksione shtetërore ose shërbime publike të mbajtura në një dokument zyrtar, për aq sa këto të dhëna lidhen me cilësitë e kërkuara nga ligji ose edhe nga një akt nënligjor për personat që i ushtrojnë këto detyra. Dhe së fundi, autoriteti publik është i detyruar të bëjë publike dhe të shumëfishoj vetë, do të thonë papagesh, dhe të shumëfishoj vetë, në sasi të mjaftueshme dhe me formate të përshtatshme dokumentat që lehtësojnë informimin e publikut. Për sa i përket Bashkisë së Tiranës. Pra majoranca vini ka bërë një lidhje shumë të mirë apo jo? E Bashkisë së Tiranës. Majoranca ka bërë një lidhje shumë të mirë apo jo? Fal, pra, shumë mirë. Por ne deputetët nuk e kemi informuar qytetarët. Jo dashi. Për sa i përket Bashkisë së Tiranës, punojësit e Bashkisë së Tiranës kontrollohen kur dalin nga bashkia, mos kanë në një fotokopje ose në një dokument që mund ta marrin për të punuar në shtëpi. Ku e ke marrë vesh vini? Ki në bashki? Kategorike. A kishu ndaj në bashki vini? Po, po. I ke parti që kontrollon për këtë punë. Ja kjo. Me kjo është drejtu i saktë. Mirë, tash qytetarët morën vesh se kush janë të drejtat e tyre. Rregull prapë. Dhe le të komunikojnë pastaj dhe le të gjykojnë për pengesat që u sillen atyre për të marrë një dokument. Avokati i popullit, përfaqësuesi i avokatit popullit tha që janë 3-4 raste që qytetarët janë ankuar pse nuk janë dhënë dokumentat. Dhe ne po themi, është një problem. Pra, kjo majorancë, se kjo është me ngjyrë nuk e keni bërë ne si parti politike. Kjo majorancë ka bërë një ligj shumë të mirë. Ka bërë një ligj shumë të mirë. Bëra shaka. Ka bërë një ligj shumë të mirë. Dhe Bili bëri shumë mirë që e lexoi. Është bërë në 30 qershor të vitit 1999. E para, e dyta. Problemi është qytetarët duhet ta njohin. Emisioni juaj sinqerisht është një përpjekje serioze për të kontribuar modeste, në këtë pjesë. Sigurisht. Jo, serioze është. Po duhet modeste vara, po ti e vlerësojnë ata që janë ndjekur. Një herë sepse po përsëritet 3-4 herë ajo 3-4 raste. Avokati i popullit ka trajtuar 3-4 raste për të parandaluar 400 raste të tjera të mundshme me publicitetin edhe me masat e tjera nëpër seminare për të mbritur thash në deri në konferencë kombëtare për të bërë sensibilizimin e kësaj pune. Mua nuk është ky realiteti. Por unë do të kaloj patjetër tash tek momenti. Unë nuk mor për si ligjit për shtypin. Zbukuroj këtë realitet. Do doja t'i jap fjalën zotit Cili, gazetar, njësoj si unë, si e ndan ti pozicionin tim për të informuar opinionin publik në rast siç është ky pra, për të informuar ata për të drejtat e tyre themelore. Eksperjenca juaj është sigurisht në një interpretim. Po. Edhe një herë po e përsërit për të mbajtur fillimin e bisedës që shpreha më e koncentruar, më esenciale e kësaj drejtës për informimi është tek shtypi. Dhe ne duke analizuar, duke deduktuar mbi mënyrën se sa dhe si është transparente administrata publike në raport me shtypin, kemi mundësi të interpretojmë se ç'a mund ndodh më poshtë ose më lart. Unë do thoja që atë ka dy dukuri, domethënë ka një përpjekje nga administrata shtetërore aktuale, themi kohëve të fundit, një përpjekje në dy kahe të kundërta, të cilat çojnë në të njëjtin përfundim. Paradoksalisht, duket paradoks. Përpjekja e parë është për të intensifikuar dhe për të shtuar mjetet financiare, burimet njerëzore të tjerë, funksion marrëdhënieve publike. Kjo e kombinuar dhe me strukturën aktuale të medias shqiptare, që është një problem tjetër, por siç besoj që jemi konsensualisht dakord, ka një profil të spikatur pro shumicës në pushtet ose pro qeveritare në rastin më të keq dhe në rastin më jo profesional. Dhe përpjekja tjetër për të përpjekja e parë për të dhënë me tepri dhe për të bombarduar me mesazhe, me gjitha format e komunikimit masiv publikun me ato informacione që qeveria do. Dërguar edhe 3 herë një komunikat shtypi. Absolutisht dhe anasillta. Përpjekja e super koordinuar dhe të themi e insistimi i tej mase për t'i rezistuar transparencës për ato pika delikate të vërmëtarisë shtetërore që lidhen me abuzimet, me tendrat, me traficet, me të dhëna tjera e kështu me radhë. Që të dyja këto, unë mendoj që e kanë disfunksionalizuar lirinë e shtypit në veçanti dhe lirinë e informacionit në përgjithësi. Pa kanë kejtë dimensionuar dhe profesionalizmin shtyp. Pa diskutim, të lutem të mbaroj. Qar ka, në terenin praktik, në praktikën tonë si gazetar, unë do veja re dy gjëra. Shpesher edhe në nivelin makro, kur interpretohet problemin lirisë të shtypit këtu, shikohet sjellja e qeverisë ose institucioneve
kundrejt atij shtypi që është më prezente etj etj. Po kjo nuk është domethënë se nivelin e emancipimit të administratës shqiptare në raport me shtypin dhe evolucionin e kësaj këto 10 vjet duhet i kap këto dyja periudhat, nuk e tregon aq sjellja me shtypin themi afër qeverisë, por e kundërta, sjellja me shtypin themi jo qeveritar, po duhet ta quaj. Unë do kujtoj dy raste, do marr një shembull timi nga provoja personale në dy kohë. Në vitin 95 kam qenë gazetar i rubrikës sociale në gazetën Koha Jon. Dhe kam ndëtur pa egzagjerim një herë 30 ditë tek rresht, domethënë, pastaj e kuptova tek sporteli i kryeministrisë nga mbrapa për të takuar këshilltarin e kryeministrit për arsimin. Derisa pastaj kuptova që bëje fjalë për një gjë të kësaj natyre. Pra, kjo është një shenjë e asaj se si, domethënë, si sillesh ti me shtypin që nuk përkëdhel. Kjo shenjë e emancipimit administrativ. Marrim të kundërtën. Unë besoj që edhe ato kanë problemet e veta, që ajo është një problem më vete, por mjafton të shohim sot për shembull se si a futet dot një gazetar, për shembull, gazetës Tema, në një institucion shtetëror. Më besoni, është e pamundur. Domethënë, duke filluar nga sporteli etj etj. Do mendoj që kjo simetri e plot tregon që mentaliteti i administratës shqiptare nuk ka evoluar esencialisht në këtë drejtim dhe është struktura e shtypit shqiptar sot që na bën ne të duket sikur ky mentalitet ka evoluar, kjo gjë ka ecur përpara e kështu me radhë. Unë do thoja që me kalimin e kohës, kjo dukuri po vjen duke u rënduar. Çfarë do thotë kjo? Po vjen duke u rënduar në sensin e asaj që informacionet esenciale, informacionet problematike, sidomos themi tenderimet ose pikat e informacionet e nxehta, po bëhen gjithmonë më të vështira për t'u marrë, për t'u poseduar e kështu me radhë. Unë do shifja nga pikpamja e lirisë edhe e ligjit për të drejtën e informimit, do shihe një rast ekselent dhe rastin e fabulën e komisionit Rama me Bashkinë e Tiranës, i cili është një, domethënë, një ekstra large, domethënë, nga rëndesa e fenomenit dhe edhe problematika e fenomenit. Tak, në rast ka shkuar në prokurori. Po. Një antar komision po. Rama, besoj që më takon mund të flas për para sigurisht. Po. Sigurisht. Unë historikisht, domethënë, kam respektuar Henrin dhe i kam thënë kështu si me shaka që shqyqe që opozita ka kaq pak njërë si puna juaj, ka shtë mënqur, sepse ne si majhërans do kishë shumë problemet. Unë besoj që unë jam kretë dakord me zotin Henri, jam kretë i binur, domethënë, që nuk pritet me tufa me lule, belet me një loj antipatije, në qose dikush prezentohet si gazetari RD-së, për shemë. Sepse, mjafton që koshë dënë, qatë do që të thushti, ajo ka një objektiv, qeveri e poshtër, më korruptuar në botë e tjere tjere dhe, kjo është normale. Të rëndësishme është cila është sjellja e zyrave të shtypit në raport me atë që konsiderohet shtyp, që bën përpjekje për qenë shtypi pavarur, kjo është një çështje shumë e diskutueshme. Duhet të jetë, zotë Qini, ju keni eksperiencë aktuar në media, duhet të jetë profesional. Ideja për shumë rastit konkret është që gjithë secili nga institucionet të përfaqësohet. Njoftimet e shtypit, i dashur, njoftimet e shtypit, njoftimet e shtypit shkojnë kudo një lloj, edhe te RD-ja, edhe te ZP-ja, edhe te gazetat e tjera. Po nuk mjafton për shtypin. Në konferenca shtypit në konferencat e shtypit janë të gjithë pranishëm një lloj. Problemi është sjelljen e ministrit, është krejtë e vërtetë ajo që nuk kanë këtë nisit madhe dhe jam krejt i bindur për këtë që nuk pritet me tufa me lule në gazetari i RD-s për shembull. Por nuk jam absolutisht dakord me pohimin që u bë këtu që gjithë infrastruktura në zyrat e shtypit, teknologjitë moderne, gjithnjë më shumë në mënyrë djallëzore të kamufluar, po përdoren nga këto zyra dhe nga kjo majorancë jo për të dhënë informacion, por për të bërë propagandë. Shqipëria, pavarësisht nga problemet që ka, në këtë fushë ka bërë hapa përpara. Dhe ju garantoj, domosdoshmë, si ish gazetari i zërit popullit në kohën e Enverit, që nga pikpamja në këtë fushë është bërë një hap i madh. Gjithnjë më shumë, zyrat e shtypit janë detyruar të japin informacion, sepse një majorancë e mbron vetëm më mirë kur jep informacion dhe jo kur bën propagandë. Kjo është bindja ime. Ne kemi shtyp parafabrikat, kemi shtyp të lirë, kemi shtyp profesional. Unë jam këtu për të folur sot për si administrata informon gazetarët dhe publik. Kjo është çështja. Do flasim një pjesë më tepër për gazetarët.
Ne po flasim për një formim profesional. Ndërkohë që është e vërtetë që ka gazetarë të cilët kanë vështirësi për shkaqe që unë i përmenda, se nuk ka teknika që t'ia jap më një herë, sepse ligji thot atje që pas 10 ditëve dhe duhet një ligj tjetër që për gazetarët në mënyrë specifike informacionet jetë më të shkurtë. Ne nuk e kemi këtë ligj dhe ky është një problem i diskutueshëm etj etj, por unë po flas për këtë pjesën që i përket administratës publike, që i përket pjesës politike të administratës publike dhe pjesës civile. Dhe ka dhe raste, nëse duam të jemi vërtet pamshëm, që ka njerëz të cilët e kanë këtë të gazetarit këtu, dhe shkojnë me taku një nën punë shtetit atje dhe kërkojnë që të zgjidhë një problem të tyre. Duke e përdorur atë për të bërë dhe presion. Dhe kjo është humane. Apo është një një gjë që nuk është korrekte. Duke bërë presion. Siç ka gazeta sot, që gjithë jemi më shumë, edhe media, që gjithë jemi më shumë, domthonë përdoren për të bërë presion mbi politikën. Siç ka edhe biznesmen, jep hapësira këtyre. Mirë, është edhe kjo një problem që censura e administratës shtetërore. Është edhe kjo një problem. Është edhe kjo një problem. Siç ka gazetar që bëjnë greva demonstrata për shtu të ardhurat e pronarëve dhe jo për shtu të ardhurat e tyre. Apo jo? Sigurisht. Siç ka gazetar që punojnë në të zezë dhe nuk kanë kurajë të dalin dhe të thonë që ne punojmë në të zezë. Është pushteti i përsosur. Dakor, pra. Problemet janë nga të gjitha këta. Regulatori kryesor është ekzekutivi. I dashur, ka probleme te komuniteti i gazetarëve, ka probleme te i zyrave të shtypit. Po unë besoj i madh përpara. Unë po sjell vetëm një shembull. Para 6 viteve kishte një televizion shtetëror. Sot ka 119 radio dhe televizione. Padyshim, është një hap i madh apo jo? Është një hap shumë i madh, po tash është arritur ky hap. Rekull, pra. Nuk mund të rim akoma me sukseset jo, nuk ka asgjë për qeshur. Unë për qeshur është në varet se si e koncepton, po unë besoj që janë shënuar hapa shumë të mëdha përpara. Padyshim. Dhe domethënë edhe nëse nuk duan ata që janë punojës të zyrat të shtypit, nëse nuk duan që të kualifikohen, do të bëjnë një punë kualifikuar, është një presion i tmerrshëm që vjen nga gazetarët që i detyron që të ecin një hap me ta. Besoj unë, domthonë është një marrëdhënie reciproke kur nën punësit e shtetit ose punojësit e zyrave të shtypit është vërtetë që duan që informacioni që të përcjellin të jetë informacion pozitiv për drejtuesit e tyre, për institucionet, dhe detyra e gazetarëve është që të japin ato lajme që kanë interes për publikun. Dhe kjo marrëdhënie e çon përpara edhe informimin në Shqipëri. Atë zonë nuk është kushtueshme nulle absolutisht. Do ju drejtohem si gazetar. Po, domethënë duke ditur shumë mirë nivelin e caktuar shtypit. Pranojmë a priori të gjitha. Kur isha ministri i informacionit, jam çuditur, e kam me Henri. Kur mësova që Ministria e Informacionit në Greqi kishte 715 punojës, që zyra shtypit në Gjermani kishte 820 punojës dhe sistemi informimit i qeverisë franceze kishte 3200 punojës, 200 i kishte vetëm Ministria e Mbrojtjes. Ne ju lanë me 5. Edhe jo, më vonë. Jo, ne jemi shtet të 3 milionë banorë dhe kishim 32 veta. 32 veta kishim ne. E kam filluan ca element shumë pozitiv për të bërë edhe të identifikohet të gjithë ta si mbrojtës propagandus. Atë është sektor apo sa? Nuk po flasim për periudhën në Bardhëzi domethënë. Për periudhën kur ishe ministër, sepse në fakt e fillove shumë mirë dhe filloi një eksperiencë shumë pozitive. Fakti është që këto 4 vjet pasi ti si më ministër, kjo ministri u shua, u krijuan këto zëdhënësat e shtypit, u bën një blackout dhe për këtë po flasim për një shqetësim, nuk po flasim. Blackout nuk duhet. Për sukses. Nuk besoj që është blackout, por është kalon vetëm informacionin i kontrolluar në mënyrë të përsosur. Ktu. Atë në këtë këndvështrim, domethënë kalon informacionin i kontrolluar në mënyrë përsosur. Ju si gazetar, ju jep mundësi ta bëni profesionalisht punën tuaj, pra të sillni të gjitha burimet. Ta sillni lajmin të plot. Unë desha ta marr, do të kthehem tek një shembull konkret. Henri organizoi një seminar për gazetarinë investigative. Dhe unë isha i ftuar si një lektor. Dhe çudia më e madhe ishte që në momentin kur unë fillova të shpjegoj ligjin, pra, sepse ky ligj për gazetare do të thotë që të bëjë një gazetari investigative shumë serioze, dhe që në momentin kur ato të hedhin në gazetë ose në radio. Po përqindja e atyre gazetarëve nuk e njëjtë. Jo, më fal. Në radio ose në televizion, pra kur të thonë ato që kemi një analizë, një shkrim ose një, nuk e di, një emision investigativ për një çështje të caktuar, nuk e di se çfarë, të mos kontestohet dhe të mos shkojë asnjëri në gjykatë. Pra mos të kemi rastet e shpifjes dhe të fyerjes për persona me pushtet politik ose nuk e di se çfarë. Dhe me njëherë disa gazetarë të njohur, fatkeqësisht, më thanë që ne gjyqeve me gazetarë. Jo, është tjetër. Disa gazetarë të njohur më thanë që shiko, ne nuk kemi kohë që të merremi me këtë punë. Më fal. Tash unë duhet të kthehem edhe një herë tek një eksperiencë e imja personale.
momentalisht ishin opinionist apo gazetar? Gazetar, jo, gazetar terreni, gazetar terreni. Gazetar terreni. Dhe shumë të njohur, janë shumë, ato janë kolekton kronikës edhe të gjatë. Mosha e gazetarisë flas mosha në kohë shumë e re. Ato janë, jo, ato janë kolektan, nuk janë shumë të ri në moshë, domethënë. Unë shpresoj që unë jam i ri, domethënë, po në kronikës ose i bitin ato proletarët e gazetarisë. Jo, edhe unë do t'jap edhe një shembull tjetër. Është e vërtet që në gazetari sot është shumë e vështirë që të marrësh një lajm ose të bësh një investigim serioz. Por unë jam për pjesën cilësore, ne duhet të kalojmë një hap më përpara. Çfarë? Unë po aktualisht jam një gazetar freelance për Institutin e Luftës së Paqes me qendër në Londër. Bëm një trajnim për një investigim që do bëhet në rajon. Dhe në trajnim, trajnusi që vinte nga agjencia, ish gazetari i agjencisë Reuters, shumë e njohur, na tha që për një investigim serios duhen minimalja 45 ditë. Pra, që të bësh 45 ditë investigim. Minimalisht. Minimalja, pra, 45 ditë. 90 ditë për ta bërë. Minimalja 45 ditë. Por, si mas trajnusit, një investigim serios, marim gjithmonë minimalen, 45 ditë, në momentin kur publikohet, të hapë dhe të manë gazetën, radion, televizionin, edhe për një muaj rresht, sepse je ti si media që e ke bërë investigimin. Pra ne unë them që gazetarët sot gjithë duke përfshirë dhe vetë vetën, ne duhet bëjmë një hap profesional të vazhdushë. Nuk duhet mahemi vetëm të disa parime bazë që ne i marim ose i kemi marë në momentet e para. Këtu më përpara, në fakt. Në konceptin e shtetës së drejtës, me një ligjë. Me një ligjë, jo. E para duhet filluar nga ligjë. Më përpara, më fakt. Duhet bërë një ligjë bashkohorë për shtyvin, që të mos ndodhin incidentet që po të dalë, do të dalë, do të dalë edhe aty, do të dalë edhe aty. Tashti, këtu nuk e di se kush e tha, Musaj apo Henry, që mund të bëhet një ndryshim për gazetarët, pra që të bëhet ajo afati 10 ditë. Unë kam biseduar... A, nuk e di. Nuk e kujtoj. Se është 40 ditë, pra. Dhe me 10 ditë që mund lindi, pra si arsye objektive shtyrje të afatit, shkon 50 ditë. Dhe më thënë afati maksimale, se mund të mërët brëda ditë. Po. Ne përmarim gjithmonë maksimale. Ne përmarim gjithmonë maksimale. Që do ishte rasti për sofë. Po, dhe tema merë ditën e 20. E merë ditën e 20, nuk del pa i mirë. Dakor, apo jo. Bile mund shtyhet në afatin bas ligjit dy javë. Po, të rrështë do duke mos dal, duke mos dal nga ajo veshja, kostumi im si gazetar, por një kosisht edhe një kostum tjetër që po mundohem të vesh këtë kohët e fundit si jurist dhe si një pjesë e shoqërisë civile, unë mendoj që 40 ditë duke pas parasysh dhe kushtet e administratës son janë për optimale për momentin. Në një moment tjetër ne mund të kalojmë ne mund të kalojmë në një rishqyrtim, sepse unë e thash që ligjet gjithmonë kanë nevojë për përmirësim, sepse shoqëria ecën përpara, shoqëria ecën përpara dhe ligjet duhet të ecin përpara. Me të njëjtin hap pra me shoqërinë. Ne si qendër, pra unë dhe Eda që po punojmë, kemi një projekt nga Pakti i Stabilitetit për zbatimin, implementimin e këtij ligji në Shqipëri. Projekti ka filluar në muajin prill. Kemi në objektivat e projektit është dhe trajnimi i trajnerëve shqiptar, sepse lind nevoja për gazetarët. Lind nevoja për policinë, lind nevoja për parlamentin, edhe për parlamentin, që të kenë persona që e njohin mirë ligjin, dhe të shkojnë në institucionet e tyre dhe të propagandojnë që ka një ligj që duhet zbatuar, sepse në shumicën e rasteve nuk njihet. Dhe unë jam i bindur që edhe në komunitetin e gazetarve, ka shumë pak që e njohën këtë ligj.
Tashi, unë ju tha që unë nuk kam dëshirë që të futem në aspektet politike të situatës së sotme, por unë jam dakord në pikat që Henry përmendi më përpara, që ka probleme shumë të mëlla, ka probleme shumë të mëlla. Cila, pse vin këto probleme? U përmenden, ka probleme nga mosdia, nga mosdashje në disa raste, nga mosdashje... Si, nga mosdashje në disa raste? Po, nga... Dhe pa thënë, jo... Shiko, tu më falë, jo... Sërse... Më falë, në këtë ratë ndërhyja, përshën, askush nuk putë thotë që në gjitha rastet është këshua për këshu, sepse nuk kemi në... Ju s'keni bërë në testim... Raporti është drejtë që thashtë do t'ja lija më thingulloj keshë në vejtë... Jo, besoj që ka në qëndë që ka bërë në testim të stakë... Por unë do të marr një shembull konkret. Do të marr një shembull konkret. Është një ta gjë, nga plot raste dhe ka disa raste. Ka, unë do të marr një shembull konkret. Musaja replikoi në momentin kur u përmend komisioni Rama. Po nuk folën. Mirë, jo, dakor. Por unë do të them vetëm diçka. Është me të vërtetë është e çuditshme, domethënë që i nalohet disa deputetëve të marrin një dokument zyrtar. Po nuk është kështu. Më fal. Nuk është kështu, domethënë sepse un jam atje dhe nuk është kështu. Më fal. Pavarësisht se un kam parë një analist. Un kam parë nga media. Jashtë, un kam parë nga media. Media dezinformojnë shpesh herë. Televizioni më sa. Dezinformojnë. Ja, ta marrë unë. Po dezinformojnë. Un kam parë një lajm të dhënë nga 10 media për një aksident rrugë, që dukur sikur ishin bërë 10 aksidente. Më fal. Un kam dëgjuar një gazetare që ishte mbi dytë. Në gazeteri që i thoshte kryeministit, zoti kryeministër, më zgjënjë me përgjigjen tuaj. Na ka çuditë ra këtë botë. Edhe Henri për shembull që nuk e bën se din, se Henri është 1000 herë më i kualifikuar se gazetarët që njohun, po e thot për të bërë politikë, që rasti ekstra lart. Po sigurisht me Henri un kam qenë bëj debat. Më fal. Jo, të ashtu. Un besoj se gjë krejt tjetër. Jo, të lutem, ta mbaroj interpretim, mund të përgjigjesh sigurisht për të dhënë informacion saktë. Unë nuk kam. Kjo është ideja dhe ballafaqimi, do. Më fal, ju kërkoj ndjes. Me Henri nuk e fal. Ju do të replikoj. Po, të lutem mos vazhdo. Pra, në mendimin tim, nuk është normale që të ndalohet një individi marrja e informacionit dhe aq më tepër nuk është normale kur ky individ përfaqëson një institucion më i lartë shtetit, një deputet që është institucioni më i lartë i shtetit shqiptar. Kaq kisha. Në di atë objeksioni juaj ishte që u ndaluan këto dera, por që nuk ju dha informacionin. Jo, më fal. Më fal. Jo, shiko, e lanë çose. Jo, nëse un do futem në detaje, un do zgjatem shumë, por problemi është edhe teknik, sepse me sa kam arritur un të kuptoj, domethënë, edhe komisioni, pra pjesa e opozitës nuk e ka të qartë ligjin, duket. Këtë ligj. Po. Pa dyshim që po. Jo, në këtë rast. Jo, në këtë rast. Ato. Të dyja këto. Se kanë vetë. Po me këtë ligj shkojnë ata. Më fal. Jo, nuk shkojmë me këtë ligj. Me këtë ligj shkojnë. Me këtë ligj. Mirë, në dhe me të drejtën e deputetit. Ashtu me këtë ligj. Zoti Vili. Sipas në 11, afati për përgjigje, meqense shkohet me këtë ligj, është pas deri në 40 ditë. Autoriteti publik kërkon kërkesën brenda 40 ditëve. Po ata nuk kanë shkuar me këtë ligj, zoti Vili. Edhe me mandatin e komisionit të timor si një komision parlamentar dhe me mandatin e deputetit. Pra ju thatë me këtë ligj. Pra me këtë ligj. Atëherë janë rregull se e kanë dhënë përpara kohë përgjigjen. Jo, shikoj. Ajo që kërkoi lekë në fotokopje, ka diskutuar. Ajo që kërkoi lekë në fotokopje. Ne kemi pa ligj para të kam kurtu. Ata do të ligj para të kam kurtu. Zoti Vili, zoti Vili, zoti Vili, çfarë do? Jo, do të vili që bëj politikë. Po lëre, nuk të mbohet ajo punën, mos a. Jo, zoti Vili, unë do të bëj këtu. Dakor, ti e ke për detyrë ta mbrosh. Zoti Ulçi, do të thënë që nuk ka shkuar në atë listë tash. Mos bëj martu për ballë. Po, tu thot, afati përgjigje, autoriteti publik plotson kërkesën brenda 40 ditëve. Unë e ndoj nga ballë. Mos e shqetësoj. Do të dini shumë mirë. E dyta, që nuk ka shkuar në atë listë. Për statusin e deputetit, zoti Vili, që i detyron autoritetet, cito ligjin për ponqosja e njëjtë, që i detyron që brenda 15 ditëve, ti vihet të jepet përgjigje deputetit. Me sofizmat. A i është një komision parlamentar që 20 dite ka mandatin për të punuar, ti thua mas 20 dite s'ka për të përgjithë. Jo, pa këtë ligjë, këtë ligjë e ka për 20 dite, zoti Vili. Po, lërë të shimë për... Mure Vili, pa e ka për 20 dite. Pra, nuk është një pas këtë ligjë, zoti Vili. Nuk është asi pas statusit deputetit, sepse statusit deputetit e thotë
në mënyrë taksative, në 15, gërm ajo paragrafi 2, brënda 15 ditëve. Ka një ligë, zoti Vili, që e kemi çantë, që e kam, së jam antar i komisionit, dhe besoj që e di një lloj si ti, unë them që e di pak më mirë atë ligjin, që thotë që çdo shkresë duhet shkojë atje me dy firma. Se nuk është rrumpall atje, domethënë. Dhe nuk është një pjesë armike dhe një pjesë ku diun ballist dhe partizan. Unë nuk jam partizan dhe mbet ku ballist. Ballist është ai, po nuk kemi ndarë në këtë mënyrë. Nuk është tema. E kam fjalën këtu, e kam fjalën këtu. Tema e misionit. E kam fjalën këtu. Ka rregull. Nuk mundet, o Vili, nuk mund të shkosh me marrë një qurë në shpi, dokumentet e bashkis. E pranoj që ishte të lutem vashit. Po, diskutua pra, u diskutua këtë pra, është diskutua. I migjit për shtyvin. Themi të për bajsusi i avokatit popër. Të lutem, do doja një interpretim tuajnë për rastin në fjallë. Pra, detyrimin moral apo ligjor që duhet kemë përfaqësuesit veçanërisht të ekzekutivit, sepse pjesa tjetër në përgjithësi është disponibël, për të prononcuar, për të dhënë interpretime, për taksa paguese. Pra, për ata që në farë mënyre sponsorizojnë instrumentin regulator të shtetit. Ja, mua nuk duket se po bëhet më pak interesant debatit, pavarësisht me pranimin e X-it apo Y-it këtu. Ja, flasim për principin do të bëjmë. Do të shumë rëndësishëm. Për parim, për parim. Derisa i referohemi këtij ligji këto pra drejtën e formimit për dokumente zyrtar, ha? Unë do t'i kërkoja llogari, nuk e di, zoti si e ka emrin, sekretari përgjithshëm i këshillit të Manjani, Ylli Manjani, në rast se ai nuk do të më përgjigjej, nuk do të përgjigjej ty për X, Y material. Në diçka tjetër. Në rastin konkret, pra, në rast se flasim kur mungon ligji që ai është jo, më fal, kur ai pra nuk se ligji as të detyron, as të ndalon në këtë rast. Ligji përcakton. Edhe, më po përcakton në kuadrin e transparencës, ne që të gjithë jemi nxitës që në kuadrin e qeverisjes hapur, në kuadrin e transparencës, në kuadrin e krijimit të aksesit në vendimmarrje të teatrit e teatrit pa të gjithë neve që po themi pra, edhe fëmijë që bën wow, edhe unë si taksapaguesi të gjithë, dakord jam në këtë. Po gjithmonë në aspektin moral. Për të mos dhënë ato kategori ka ligj ka edhe moral, po faktikisht që ne jemi shtet ligjor, nuk jemi shtet opinionistësh që ta detyrojmë tjetrin me forcë, vi tjetri nga zyra e qeverisë të japi intervistën këtu. Kush e përmend fjalën forcë këtu? Tek fundit, po mirë. Kush e përmend fjalën forcë? Jo, më fal, nuk përmend fjalën forcë. Jo, e interpretua si gabim pyetjen tim. Më fal, jo, ka një diçka pra këtu. Unë thjesht kam të shkruar, a ka detyrim moral se ligjor nuk e ka. Detyrim moral këtu. Po, përfaqësuesi i ekzekutivit të prononcohet në media për të dhënë, e para për të dhënë llogari për punën që ka bërë. E dyta për të sqaruar gjërat që opozita apo instrumentet e tjera të shtetit mos abuzojnë, sepse ne jemi shumë mirë gazetar, ti je vetë gazetar. Ne e dimë shumë mirë se ne mund bëjmë edhe një emision koncert, marrë vetëm opozitën, e cila të thot gjitha objeksionet e saj, edhe dalë emisioni. Ka edhe emisione të tilla bërë. Më duket se unë detyrimin tim profesional 47 nuk e lejon gjëra të tilla dhe tani që janë instaluar dhe pajisjet nga Danimarka, ky ligj nuk ka sanksione. Ne nëse çfarë shpjegon ligji dhe sa zbatohet. Jo, nuk lejon domun me gjëra të tjera. Ne keni bërë shumë emisione të moral natyrisht që ndjejmë ne të gjithë që kemi ardhur këtu të jemi përgjigjur pozitivisht. Natyrisht se nuk do të na marrësh për keqë tjetër se dhe ka marrë unë dy herë biletin, kish këtë drejtën mujës me përgjigj dy herë. Edhe apo. Jo, ka marrë 6 herë avokati, se unë kam ftuar avokatin më vemi herë. Edhe avokati do të gjej juve. Avokati kishte caktuar mua. Nëse, po për të dalë këtu ke një moment që tha, faktikisht dasha të kap dy momente, një që e kapi zoti Vili në fillim edhe për të dalë ke gazetaria investigative. Ku bëhet fjalë këtu që çdo person ka drejt të informohet për të dhënë vetë akt person që kryen funksione shtetërore, natyrisht që çdo kujt, pra mua si i qeverisur, më lind e drejta të interesohem dhe themi për të gjitha të dhënat e zotit Musa Ulqini. Çka do të thotë, marr vesh edhe zoti Musa është beqar apo i martuar, sa fëmijë ka etj etj. Natyrisht, të duhet të dim këtu se ta ti do nuk beson se tu përjashtohen vetëm një moment desha të duhet të përjashtuar këtu se ka disa të dhëna që quhen të dhëna sensitive. Çka do të thotë, mua nuk më duhet fare si qytetar, se sa herë mund të ketë kërcyer, le të themi, idili mashkullor, djaloshar, x ministri. Ë, kjo është një dhënë personale sensitive. Edhe këtu natyrisht ligji e ndalon. Kjo ishte për sqarim. Ama të dhënat të tjera, sikundër, për të bërë një aluzion tjetër në ligjin për mbrojtjen e të dhënave personale, që lidhet diçka me një lloj regjistri që është i pritshëm, quhet regjistri për trajtimin e të dhënave personale, që natyrisht kërkohet përsëri avokati i popullit për të. Është përdorur një infrastrukturë të tërë, 2 milionë dollar për të krijuar IT-n, pra teknologjinë informative, për të krijuar rrjetin që ta vesh në fuqi atë lloj
regjistri, se nuk është regjistër, le të themi fizik, se do të gjithë biblioteka Alessandrisë nuk i zënë gjithë si kitabe ato. Aty çfarë ndalohet? Ndalohet, domethënë që kur ti si punonjës, se çdo zyrë përpunon të dhënë personale, kupton? Do të thotë, një CV, a është dhënë personale? Një raport mjekësor, a është dhënë personale që nuk do të dali, si nga betimi i Hipokratit ashtu dhe nga ligji për mbretërinë e dhënave personale? Kur unë, le të themi X-in, do ta pranoj rojen punë, do t'i marr edhe te CV-n, ai nesër pas nesër, ka disa dhëna tjera që ja kam kërku, mund t'i dalin. Ai këtu i lind e drejtë atij individi sepse ai nuk është më autoritet publik, edhe ai ka të drejtën e vetë të ruhet për këto dhëna personale. Në rast se keni interes, do t'ju themi diçka tjetër se për të qenë diçka më kritik disa, se më thotë tieni çik kritik ndaj qeverisë ju. Unë jam kritik ndaj një praktike, edhe fare konkrete është një praktike mbi 10 vjeçare. Bile në donet të dini që nga 91-shi e këtej, periudhë që aplikon shpreh këtu edhe ndosh një mendimi ti mbetet për të diskutuar. Kemi parë që të gjithë që policia kap persona edhe i nxjerr, pra një herë e vizitoi edhe një kanal televiziv. Po kur merdhi ajo gazetare aty sinqerisht nuk dihet ç'i thoja, pra për legitimimin e këtyre e policisë për të nxjerrur në ekran 2-3 le të themi që ishin ndaluar diku, i nxjerr edhe i nxjerr në ekran, çka do të thotë kjo është një e dhënë personale sepse është identifikuese, nuk ka mjet identifikimi më të mirë se sa televizioni apo fotografia. Edhe sinqerisht, do të them sepse nuk ishim marrë me këtë punë, nuk i di cilat janë ato akte në ligjore që ja kanë rregulluar këtë gjë në Ministrinë e Rendit ose në Drejtoritë e Policisë, ose është thjesht puna atyre për të vendituar disa forca gri apo forca terta. Por u desh, le të themi, të bëjmë një paralelizëm midis asaj konventës Gjenevës që për trajtimin e robërve, edhe për të, le të themi, për të shënuar atë kufirin midis informacionit dhe shurjes së kuriozitetit, për të bërë një paralelizëm të tillë. Çka do të thotë konkretisht? Ai tjetri është kapur rob lufte, çka do të thotë? Është kapur në luftim, ka shumë motive të tjera për ta bërë publik edhe për ta denoncuar, edhe përsëri thotë ke shkelur të drejtat e njeriu, thotë se nuk lejohet të shuosh kuriozitetin e njerëzve për aty. Në kushtet kur ti ke ndaluar dikë, kur një fuqishëm edhe prezumon pa fajsin e këtij personi, mendoj se kjo është një shkelje. Megjithatë mbetet për të diskutuar. Është tjetër gjë që ka një ndikim të madh në raport me këtë të drejtë themelore të individit, ndonëse unë kërkova disa herë ta kaloj në instrumentin thelbësor të kësaj shtypit, po ke baza qëllon interpretimi. Po. Individi fillon. Jo, është mënyrë më, më fal zoti, le të jetë gazetar, është mënyrë më e mirë sepse ti ja çon informacionin këtij individ në mënyrë të propunuar, e bën atë më të ndërgjeshëm për problematikën që i ka dhe për zgjidhur problemin. Prandaj shtypi është një nivel profesional. Në këtë koncept e kisha unë, megjithatë, pas me që nuk është folur për këtë listë aprovuar. Në gazetar vetë flas. Akoma nuk flitet, gazetarët nuk e njohin. Unë pranoj të kem një kohë të caktuar të idesë emisionit tim për kaluar tek këtë kjo. Në raport me temën që po diskutojmë, pra me të drejtën e informimit dhe themi shprehen edhe një herë më të koncentruar kësaj që është liria e shtypit ose shprehen praktike të kësaj, formën praktike të realizimit, unë do përpiqesha të formoja ose të argumentoja një trekëndësh midis nivelit zbatimit të kësaj drejtë të informimit, të aplikimit konkret, transparencës administratës publike dhe një situatë të fundit që pëndodhë me lirinë e shtypit në Shqipëri. E tira ka, edhe njëherë, ka gjithmonë në bazë, mendoj, strukturën ku kam mbritur, strukturën e tanishme të medias shqiptare, që është një problem tjetër, po e marim të mirë që jenë. Unë do thosha që me këtë mungesë transparencës të administratës publike, jo për dhënat që ajo do të prezentoj, po për dhënat që gazetarët duan të marin, ose publiku është interesuar, të dhëna me interes publik. Dhe me themi një atmosferë të tërë gjyqjesh, denoncimesh në prokurori, në gjykatat shqiptare. Gazetarët larguar për mungesën e aftësisë financiare për të paguar gjoba. Absolutisht, të larguar nga vendi për këtë gjë. Unë do thosha që situata vërtet është bërë kritike me kalimin e kohës dhe duke u rënduar. Çfarë ndodh? Ky nivel transparente i administratës publike dhe kjo sjellje
kundrejt lirisë së shtypit me këtë modën e fundit të gjyqjeve për shpifje ose thjesht për shpifje, kanë nxjerrë edhe një herë një problem shumë të madh për kanë nxjerrë pa legjislacionin e lirisë së shtypit ose e të drejtës së informacionit në Shqipëri. Ne kemi pasur rasti, nuk e di Ilir, ke qenë i pranishëm të edhe zhngritur një grup pune këtu për të amenduar ose për të propozuar, për të krijuar një lobbying për të themi për legjislacionin për shpifjen dhe fyerjen në kodin penal ose në legjislacionin shqiptar. Por ka një gjë e cila i kishte kaluar, domethënë, vëmendjes së publikut dhe vëmendjes së medias, deri tani sa pa ardhur në jetën publike kjo moda e padive civile për shpifje. Kemi mund duhet të bëjmë 10 raste kanë përshtypjen e padive civile të ndaj gazetarëve në gjykatat shqiptare ku zyrtarët ose persona që kanë përdorur fonde publike, meqense absolutisht kjo është e parashikuar në ligjin për drejtën e informimit, kanë filluar të padisin gazetarët duke u nisur jo thjesht nga pozita e tyre zyrtare ose pozita e tyre detyruese, më thoni, në raport me paranë publike për shpifje, pra ta konsiderojnë një çështje personash, një çështje civile dhe jo një çështje për shkak të detyrës. Kjo ka nxjerrë një problem të dytë. Problemi i dytë është problemi i konceptit të barrës së provës. Domethënë, në momentin që konsiderohet që kjo është një çështje midis meje dhe teje dhe jo midis me si gazetar dhe teje si zyrtar, spari këto janë vendime që nuk mund të falen as nga presidenti i Republikës, janë absolutisht për të detyrueshme për të paguar. Dhe së dyti është problemi i barrës së provës, i cili bashkuar me mungesën e transparencës për ato dhënë ose informacione që gazetari do të marrë dhe jo që qeveria do të japë, ka krijuar një problem shumë të madh. Kemi kohët e fundit, ditët e fundit, gjobat e para, kemi rastin e gjyqit të zotit Baze me nënkryetaren e parlamentit Magvule Çeço, kemi në proces gjyqin e zotit Lubonja, dhe do thoja që ansambli i këtyre shkaqeve po krijon një kanosje të vërtet për të drejtën informimit dhe lirinë e shtypin në Shqipëri. Po. Në vazhdim të ideja, doja të jepja një shembull, që është një shembull i vërtet, edhe një punonjës i informacionit në Ministrinë e Brendshme në Hollandë e ka dhënë në një seminar në Zagreb që kam qenë kohët e fundit. Një gazetar nga Hollanda kishte shkuar dhe kishte kërkuar informacion për shpenzimet financiare të ministrit të brendshëm të Hollandës, mujore, të restoranteve, si dhe restorantet që ai kishte shpenzuar gjatë muajit për shkak të funksionit që kishte. Sigurisht përgjigjja ishte dhënë negative, nuk ishte ofruar informacioni me argumentat e ministrit se kjo ka të bëjë me jetën e tij personale, që cënon privatësinë e personit dhe për më tepër, duke qenë ministri i brendshëm, nëse do dekonspirohen vendet ku ai shkon, personat që takon etj., kjo mund të çojë në rrezikim të punës që ai bën. Gazetari e çoi deri në fund, do të thonë e kërkoi në institucionin më të lartë që atje ishte një këshill i lartë i drejtësisë që merre me këtë, dhe si përfundim i është dhënë e drejta që të marri informacionin jo komplet, do të thotë që janë hequr disa pjesë që kanë të bëjnë me privatësinë e personit, me argumentin që mund të ofrohet këtë lloj informacioni për sa kohë që ka të bëjë me aktivitetin gjatë punës së tij, për sa kohë që përdor fonde publike. Dhe mund të jepen jo vetëm totali i faturave, të cilën ai ishte i gatshëm ta jepte, po dhe vendet, restorantet dhe faturat do hiqen nga kjo duke u konsideruar si privatësi e tij. Menyja që ai kishte konsumuar, do thotë lloji ushqimit dhe karta e kreditit ose numri bankës që ai përdorte. Këto të dyja rasti në fjalë është shumë tipik për të thjellë parimin e çështës. Po ku kemi të bëjmë me një shtetës së drejtës ku ligji për shtypin është me tre nene. Pikërisht. Ajo që doja të planu do doja sa për ta përfunduar zonja. Edhe pak i den. Jemi duke diskutuar ligjin për të drejtën për informim dhe flasim për publikun, për individin, sepse në fakt nëse ajo i sigurohet një individit thjesht, pa dyshim që të gjithë të tjerët që janë më lartë e kanë shumë më të lehtë dhe normalisht që duhet ta kenë shumë më të lehtë. Me rregull 3. Kalojmë, po, normalisht. Tani, pse? Sepse në fakt dëgjojmë që ka shumë pak ankesa për shkak të personave, individëve thjesht që nuk kanë marrë informacion dhe ankohen te avokati i popullit.
Turi thot që këto i kemi bërë për parandalim, po në fakt, fat keqësisht, janë shumë pak individ njerës të thjesht zakonshëm ata që e njohin ligjin dhe që kërkojnë të marrin informacion. Dhe gjëja tjetër ku unë dua të dalë në fakt, është që për këtë arsye, shteti, politikanët, gazetarët duhet luftojnë më shumë, me që në Shqipëri niveli i kërkesave nga publiku shkaq i ulët për shkak të mosnjohjes. Dhe jo vetëm për shkak të mosnjohjes, por për shkak të mungesës së teknologjisë informacionit, që do të thotë televizioni, radio, gazetat janë e vetmja mënyrë me anë të cilave publiku shqiptar informohet, për këtë arsye duhet të ketë më shumë lehtësira. Prandaj drejta reduktohet konkretisht ke media. Pa dyshim. Ne për ne bashkëpunuam ju edhe për votimin e këtij libri, edhe për atë që e kam fjalën dhe jam e vetmja femër dhe e shoh që po vjen rradha jo shumë shpesh, do t'i them gjitha. Ajo që doja të thoj është neni 6 këtu thot, detyrimi për cilësinë e shërbimit të informimit që jo vetëm që i jep të drejtën publikut, por autoriteti publik nxjerr rregullore dhe krijon lehtësi strukturore praktike për marrjen nga ana e publikut në mënyrë të saktë dhe të plotë, të përshtatshme, të shpejtë të informacionit për dokumente konkrete të zbatimit të ligjit. Ai e përmendi dhe është vërtet shumë shans i mirë që pranon ato defektet që ka. Edhe unë falenderoj dhe ne falenderojmë, do të thotë tolerancën individuale që ka. Tash do doja se sigurisht po vjen edhe pjesa e fundit e kornizës kohore të emisioni. Nga të dy deputetët, do flasim pra për mundësin e hartimit të një ligji bashkohor për median, sigurisht në bashkëpunim me shoqatat gazetarve, dhe ndoshta dhe një refleksion për këto që u thanë këtu, për diferencat e mëdha që ka midis shtetit të së drejtë në Shqipëri dhe pse jo të Hollandës. Fjala për ju, zotin Minarone. Në fakt, ne atë ligj që kemi me dy nene, kemi të i kaluar dhe atë fjallën që përmëndë të ju bashkohor, dhe pse i kemi ka përcyer shumë më tepër, se sa ato parametrat që përmendojmë. Jo, si pasërë, si pasërë, tanë dhe stime jo. Êshtë ligjë Amerikanë. Dhe është miratuar atëre, kur u tha që është ligjë më i mirë edhe më demokratiku, por e ke gja është... Dhe pësira për dënë urdhër administrativ që... Ne synoja, jo, është tjetër gja, jo, është një mentalitet totalitaritet, totalitarizmet që ne nuk kemi shkëputur akoma. Në faktë, si pas këti ligji që kemi, gazetari mund të shkua është i lirë, të shkua është gjithë, dhe është imbrojtu me ligjë, dhe nga nga tjetër, gazetari për shkak të funksionit që ka, është njeriu sot, është njeriu me i pambrojtu. Pse them sot? Sepse sot, në bas uzurpimit të tre pushteteve, i pa uzurpuar, ka mbetur një pjesë e pushtetit 4 e medjas. Dhe tërë sulmi i majorancës, i qeverisës është drejtuar të sulmi. I te sulmi kundrejt atyre përfajsuzve të medjas, përfajsuzve të pavarur, opinionizve të pavarur, gazetarve të opozitës, i tërë sulmi i qeverisës është drejtuar të këta njerës. Dhe ky është fenomen. Unë nuk do të thoje që është një situatë kritike, do të thoje është një situatë e frikshme. Sepse po shkojmë drejt uzurpimit të gjitha pushteteve, po shkojmë drejt vendosjes e diktaturës. Po u mbyll dhe shtypi, Shqipëria nuk mund të ketë standarde të tjera, veç standarde të një shteti diktatorial. Dikush edhe mund të buzëqeshi, shikoni, fenomenet që ne po diskutojmë nuk janë të rastishme, ose lidhja e tyre. Ka një blokim të dhënies informacioni, pra ka një blokim të transparencës. Mbas blokimit transparencës, gazetari, për shkak të një informacioni që merë, qoftë edhe në parlament, boton një opinion, një informacion, dhe në basë e gazetari shkon në gjyqë, dhe dënohet. Çdo të thotë kjo, do të thotë që ata gazetarë që kanë mbetur, kanë një farë guxishmërie, që e kuptojnë gazetarin si një mision, duhet me çdo kusht të pritet të mbyllet goja. Unë jo shumë, mbrëm këtë fenomen e pash të shprehur në mënyrë eksplicite. Ishte një debat nërmjet dy gazetarve që janë në prag të dënimit dhe dy përfaqësuesve të pushtetit, njëri prej cilës një dënuar, do të thonë gjobitur, më fal, njëri prej cilëve një biznesmen i fuqishëm i cili ka futur në shqetullu ti dhe një pjesë të medias shqiptare. Dhe ai kur u nxe debati, i tha kolegut ti, për cilin përmbronin veten e tyre kundër gazetarëve,
Ka gjitha, ky nuk është shumë problematik, tha, se një 2-3 kanë mbetur nga këta, tha, do me thënë, një 2-3 gazetarë janë që po shprehin mendimin ashtu si që kuptojnë për rolin që ka gazetaria, edhe këta janë në gjyq, do dënohen, do detyrohen të ikin, të marrin rrugën, dhe pastaj gjithçka e kemi të mbyllur. Atë opinioni juaj për të njëjtën çështje? E drejta për të informuar, e ke drejt... Jo, do të thuaj edhe këtë, Zoti Musa. Ka dalë si problem, kjo problem i ruajtjes së dinjitetit. Dinjiteti nuk është plaç tregu, që blihet dhe shitet dhe vlerësohet në vlera monetare. Sot, personat të caktuar kërkojnë që dinjitetin e tyre ta vlerësojnë me para, me 5 milion, me 50 milion. Kur unë dinjitetin e konsideroj gjë shumë më të madhe se sa ajo që... Ka një formë në votimi që e ashtu. E drejta informimit si një drejt kushtetuese, si një drejt universale, nuk mund të mbrohet me një ligj për mediat. Ligji për mediat e shkruara, që ne e kemi një projekt, do të punojmë, do të bëjmë së shpeti, do të mbroj gazetarët... Për mediat e shkruara vetëm? Po, për mediat e shkruara, sepse për mediat elektronike kemi një ligj shumë të mirë, që është amenduar, do të amendohet, është nga më të mirët, me 150 nene. Unë flasë për ligjin për mediat e shkruar, që sot është me një nene, dhe është bërë këshu sepse ne kemi traditë totalitariste, dhe duhesh lë një liri më e madhe, jo e kontroluar, dhe sa të krijohet një traditë e re demokratike. Dhe në thelb ka qenë një gjë e mirë. Ne do ta kemi edhe një listë të tillë, do ta kemi punëmush, do jetë një ligj i cili do të marrë përsipër të mbrojë gazetarët nga arbitrariteti i pushtetit edhe i pronarëve. Edhe do jetë një hap i madh përpara. Por e drejta e informimit për cilën jemi mbledhur nuk e rregullon ky ligj për gazetarët, ku ju këmbgulët shumë, por është ky ligj që u garanton këtë drejt gjithë qytetarëve. Dhe kur themi gjithë qytetarët, pjesë e këtyre qytetarëve janë edhe gazetarët. Do të ketë një amendament ai që të përcaktojë rastin e gazetarëve. Do ketë, po domethënë nga pikpamja thyrësore është ky ligj që rregullon. Unë kam dëshirë të jap dy mendime, edhe si punë të një lloj rezumeje, po shumë shkurt, për diskutimin që u bë, që në mënyrën më të sintetizuar, më duket i përmendi zoti Heni. Dy motat e fundit. Mota e parë, mungesë transparencë në administratë. Tha zoti Heni. Unë po them, nuk ka shërbim më të keq që një nën punës, çfarë do niveli qoftë ky, deri tek edhe një ministër, mund t'i bëjë një qeverie, një forcë politike, se sa të mos jetë transparent me publikun. Unë personalisht e kam provu kur isha ministër i informacionit dhe menaxhova një nga krizat më të mëdha në botë humanitare me një buletin ku çdo ditë jepesh informacion i sakt për çdo gjë që futesh në Shqipëri nga të tërë llojet e shteteve dhe NGO-ve dhe ku shkonin. Dhe i kam bërë një shërbim të madh vendit tim. Dhe është një përvoj. Dhe nuk ka po them edhe nën punës administrative. Dhe ministër që i bën shërbim më të keq forcës politike edhe shtetit sesa mungesa e transparencës. Mungesa e transparencës spjell vetëm këqia. Thashë theme, sulme, pa bazë, denigrim etj. Etj. Njerëzit që duan të shërbejnë këtij shtet, këtij popull, po edhe forcës politike, duhet të ndërtojnë një mekanizëm sa më adekuat, sa më të sakt, sa më qartë të transparencës. Është vetëm në ndihmë të tyre. Mbrojnë veten e tyre nga sulme pa fund, mbrojnë titullarin, mbrojnë institucionin, mbrojnë shtetin, sepse domethënë ne kemi një lumturi të madhe kur themi që Shqipëria është e fundit të gjitha gjërat. Do thënë drejtu, jam në një patriot i madh, po ndihem keq në këtë rast, dhe mbrojnë edhe forcën politike. Kaq, domethënë unë personalisht futem në grupin e atyre njerëzve që e bashkoi fort zërin tim me gjithë ata që kërkojnë që nën punësit e shtetit, që marrin nga taksa paguesi, janë duhet të jenë absolutisht transparentë me publikun. Është kushti i tyre dhe unë nëse flas edhe si partiak, unë jam kryetari i Partisë së Tiranës, e kam si kusht këtë për të zgjedhur ata të cilët do të jenë në listat e këshilltarëve të tjerë që të dinë ta njohin këtë art, jo për të bërë propagandë, po për të dhënë informacion. Propaganda të thehet kundër. E kap Henri, thotë urdhëro, kap Henri 20 çemoj të degeneron dhe publikisht. Dhe bën punën e tij, dhe shoqëu që është Henri dhe shokët e Henrit. Në këtë pikë pra un jam i ndarë, është bindja ime politike. Kështu funksionoj un dhe kjo është e pakontestueshme. Kështu ecet përpara. Bashkohem pra në këtë pikë dhe ky është konkluzioni im. Moda e gjyqjeve moda e padive civile ku me gazetarë. Kjo është shumë e diskutueshme. Nuk është ligji që do ta rregulloj përfundimisht këtë çështje. Ligji do jetë një hap. Ka një etikë. Ka një etikë që ka një kod etike shumë i mirë, që është prodhuar në rrethojza nga gazetarët, nga komunitetet e gazetarëve, që përgjegjës për zbatimin e kodit etikës janë vetë gazetarët dhe që nuk zbatohet në Shqipëri. Dhe unë po them, të gjithë qytetarët duhet janë paraqitur para ligjit. Unë absolutisht jam në anën e gazetarëve,
por nuk mund të jem nanë në atyre gazetarëve të cilët e përdorin vendin e punës si armë paleje për të përbaltur të tjerët. Unë kam 5 ditë në 5 shkrimet që sunohem nga njëjti njeri, që pse jam nga Shkodra dhe pse jam nga Vlora. Pse e kam në Musa dhe nuk e kam në Agim. Unë vetëm shkall formimit tim politik, që e kuptoj që sa kohë që jam njeri, që ndërmarr dhe nis maligjore, që për të mbrojtur një interes të madh publik prek interesin e gruas tij apo familjes tij, e kam këtë vetdije dhe kam kuptuar që sa kohë që jam njëri publik dhe jam punë politik dhe jam deputet, siç kam disa privilegje më shumë, më paguhet celulari, kam makinë, shkoj jashtë shtetit më shpesh se tjerët, marr dieta më të larta, kam pagë më të lartë, duhet pranoj disa rrisje që të sulmohen edhe me të padrejtë. Dhe unë kam bërë, nuk e kam përdorë atë të drejtë që më jep ligji, se është ligjore kjo, është të zbatosh të drejtat të ligjit është një gjë krejt korrekte, që ta hedh në gjyqjat. Për shlyer kredinë e shtëpisë time. Për shembull, kjo është lidhet me mënyrën se si funksionojmë si individ. Por nuk është aspak antikushtetuese, aspak antidemokratike që të kërkoj që zbatohet neni 52 i kodit të procedurës civile ose administrative, për shembull. Dhe gazetarët dhe vetë pronarët e medjave, unë besoj që gjithnjë më shumë do të priren drejt zbatimit të standardit ligjor, që do thotë, nëse deri sot 70% e emisioneve janë të vjedhura, tani që e drejtë autori do këlloj zbatohet në Shqipëri, se mi fut do bëtë, nuk do buzoj kurse, do përni që ky është televizioni i parë që e ka hapur këtë debat. Prandaj po flasë dhe tu. Prandaj po e sjell si shembull këtu, sepse jam në një mjedis ku mirë kuptohem edhe nga ju, drejtues i emisionit. Në qoftë se sot ka pronar të cilët pajtojnë gazetarë, që janë në vitin e parë, nuk flas për gazetarët e respektuar, dhe që nuk kanë asnjë lloj sigurimi, sigurim nuk marrin kështu, nuk janë siguruar, dhe e përdorin pendën e tyre për t'ia futur kujt don shefi, dhe këta pronarë janë detyruar të paguajnë gjoba 50 milionësh, të garantoj që nuk do të ketë pronarë që do të marrin gazetarët e tillë, që i vënë në sigurinë e tillë shefat dhe pronarët e këtyre mediave. Politikanët duhet kuptojnë që siç kanë privilegje, duhet pranojnë edhe disa rrisje më shumë. Do unë kam thënë këtu në një seminar ku ishte edhe zoti Henri, e kam thënë kështu zoti Henri. Pra, që shpifja edhe fyrja në raport me politikanët duhet funksionoj më ndryshe nga që sot në gotin penal. Por gazetarët janë të detyruar për hir të misionit të tyre, si janë misionar, jo të përbaltin dhe të fyhen kedo. Unë nuk po them politikanët, po të marrim rastin asaj vajzës nga Skraparit. Çfarë nuk është thënë domethënë? Familja e saj është vënë në një situatë skandaloze, sepse gazetat pa përgjeshëm për të bërë shkrime dhe skupe, domethënë kanë thënë gjëra nga më të përbindshme për një vajzë studente. Ku lejohet kjo? Dhe ka ndodhur këto raste, domthonë edhe presidenti, kryeministri askush nuk i mohoi këto raste, domthonë, por kjo nuk justifikon. Dakor, dakor, shpejt gazetari. Henri flet për modën dhe e shikon raport me politikën. Bashkohet me Henrin në këtë rast. Siç bashkohet me Henrin, domthonë për problemin e modës kur mungon transparenca, që është shërbimi më i keq që i bëhet një mazhorancë, një shteti, një qytetarëve vetes tyre, kur ka njerëz të tillë që nuk din ta bëjnë ose nuk duan ta bëjnë. Dhe kujtojnë se i bëjnë mirë atyre që i ka zgjedhur dhe mbruar në atë. Por edhe gazetarët e tillë, edhe gazetarët duhet kuptojnë që jo pse je gazetar do të thekjat këtu që thot gazetari X gazete, ke drejtë domosht të përballesh këdo. Absolutisht. Të drejtat çdo njeri është domosht e drejta për të qenë i barabartë përpara ligjit është një e drejtë domosht për të gjithë dhe nuk mund të jenë të privilegjuar gazetarët. Raport me të drejtën, me respektimin e etikës, etikës të tjera. Ka raste nga më skandaloze. Dhe unë të bëj një apel si kryetari i Komisionit Medias, që të rritet besueshmëria e gazetarëve, që politikanët mos i hedhin kështu gazetat kur flitet për ta nga gazetarët. Ka një instrument që nuk shitet gazeta kur gazeta është. Të zbatojnë etikën, të bëjnë përpjekje për të qenë investigativ, për të qenë të vërtetë se ky është misioni i tyre, për të dhënë janë rojtar publik, për të dhënë informacion, se kështu nuk do bëjnë asgjë tjetër, por do të rrisin kredibilitetin vetes tyre, do bëjnë shumë të respektueshëm, do të shtojnë tirazhin e gazetave dhe shikueshmërin, audiencën e mediave elektronike dhe do t'i bënë në pozitë të vështirë politikanët e papërgjeshëm. Dhe kështu e bëjnë misionin e tyre. Jo duke thënë gjëra skandaloze, pa pikë etike, duke ia futur kot, duke mulur një gazetar që është që s'ka marrë akoma vitin e parë 18 rubrika, dhe ç'a ndodh? Domethënë kalon e njohur marksisht e thatën për të njohur, e njohur për të thatën. Vetëm një fjalë. Jo, shpresoj që ai ligji për mediat e shkruara të mos bëhet si ai drafti që u bën 2001-shin, 2001-shin, po. Jo, ai drafti ka dy pjesë. Sepse... Një pjesë që është shumë e mirë dhe një pjesë që është shumë e diskutueshme dhe prandaj e kemi lënë sepse atje bëhet një përpjekje për me ligj për të krijuar një autoritet si urdhri i mjekut, po ta bëjmë me ligj hapin e parë për të krijuar një institucion si urdhri i mjekut, urdhri gazetarit,
që gazetarët kur shkelin etikën do ndeshkohen vetë, do jo ti ndeshkoj ligjin. Nuk. Edhe për këtë çështje nuk mund ta bëj shteti atë. Duke u falendëruar shtetit. Sigurisht ka diskutime botë. Ai ishte duke u falendëruar që ishit në studio, i dashur Alia. Jo, nuk ishte. Duke u falendëruar për interpretimet që bën, ju uroj juve natën e mirë, e sigurisht teleshikuesve natën e mirë dhe miropafshim në emisionin e radhë.